Ka pasur një moment që ke menduar Të nderuar teleshikues televizionit Klan mirëmbrëma, ju flas nga studio e këtij televizioni në këtë emision të paparashikuar, por që vetëm 2-3 ditët e fundit është organizuar në një debat i cili në një mënyrë ose një tjetër është disi ndryshe nga emisionet tona të përjashme. Pra është një debat që del nga politika e përditshme, nga politika korrente dhe ka të bëjë mbi një problem ose mbi një diskutim i cili në ditët e fundit është bërë po aq i nxehtë sa debatet politike, madje më i nxehtë se sa debatet e parlamentit shqiptar, ato që lidhen me mocionin ndaj prokurorit apo me zgjedhjet me hetimin e zgjedhjeve të 24 qershorit dhe shumë tjera. Sidoqoftë, debati i sotëm ka lindur që nga momenti që një libër i tillë, titulluar Zhdukja e pashallarëve të kuq të Kadaresë, anketim për një krim letrar i shkruar nga Marks Velo, është hedhur në treg. Që nga dita, pra që ky është hedhur në treg dhe 10 ditë më parë kur gazeta Korrieri botoi një pjesë të këtij libri, pra një pjesë të librit shkruar nga Marks Velo, një debat në një mënyrë ose një tjetër i nxehtë ka përfshirë mediat kryesore shqiptare, mediat e shkruara, në të cilin janë përfshirë emra ndër më të njohurit të kulturës shqiptare, njëkohësisht publicistë, përkthyes e tjerë. Për diskutuar pra për këtë problem, por dhe për gjitha reflektimet që letërsia ka pasur gjatë kohës së shkuar dhe kohës aktuale, pra si raportet midis letërsisë dhe politikës, raportet midis letërsisë dhe diktaturës komuniste, si dhe midis letërsisë dhe aktualitetit. Tani janë të ftuar sot në studio 4 personazhe shumë të njohur të jetës kulturore shqiptare. Zoti Marks Velo, autor i librit, shkrimtar, piktor dhe publicist, zoti Fatos Luboja, shkrimtar dhe publicist, zoti Piro Misha, përkthyes dhe publicist, dhe zoti Ardian Klosi, njëkohësisht përkthyes dhe publicist. Faleminderit që keni ardhur sot në studion e televizionit Klan. Shpresojmë që debati i sotëm do të jetë në lartësinë e një debati kulturor. Do të them që deri më sot nuk kam pasur asnjë debat kulturor dhe shpresoj që të jetë sidoqoftë diçka ndryshe nga debatet e përjashme me politikanët. Megjithatë rikthehemi edhe një herë tek problemi i parë, meqense nuk do të jetë qëllim vetvete, siç e thash pak më parë, komenti mbi këtë libër. Sidoqoftë nuk besoj se ka mënyrë më të mirë për të hapur debatin e sotëm se sa komenti mbi librin e zotit Velo. Zoti Velo, ju jeni vetë i ftuar sot në studio. Cili ka qenë synimi juaj? Ju nuk jeni kritik letrar, ju nuk jeni historian i letërsisë. Si shpjegohet fakti që tashmë mbas shumë viteve që ju keni qëmtuar në mënyrë ose tjetër në disa nga këto fusha të kulturës, jeni përqendruar te ky libër? Po. Më duket se ka pas 2 arsye. Arsyeja e parë është që unë kam insistuar në këto 10 vjet që të njihet tërë historia e vërtetë e lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve. Domethënë që në intervistën e parë që kam dhënë në 14 korrik 91 Rudolf Markut në gazetën Drita, që quhet Rezistenca ndaj të keqes tjetë kënaqësi estetike, dhe deri më sot kam insistuar që duhet të njihet e vërteta e lidhjes. Unë jam për atë që të njihet dokumentacioni lidhjes e vërtetë. Zoti Velo, më fal për ndryrën, nuk besoj se njohja e të vërtetës një poeme është njohja e të vërtetës lidhjes shkrimtarëve. Është një nga të vërtetat, ja sepse mendoj se një nga të vërtetat e ndryshme që kanë qenë këtyre 10 vjetëve që janë publikuar kanë qenë ekspertizat e gjyqeve, kanë qenë kujtime dhe memorie që kanë shkruar shkrimtarët edhe artistët, dhe për mua kish interes që të vijë të fokusohej kjo sepse ishte një ngjarje e cila pa të bërë jeon në kohën që ndodhi, u muar vesh në një mënyrë të mjegulluar, se nuk dije se çfarë ishte kjo gjë. Dhe unë e kisha dhe njëkohësisht interesin për poemën, pashallarët e kuq. Dhe gjeta dokumentin që ishte më i rëndësishmi, domethënë fjalën e drejtora Golli që mban mbledhjen e partisë të lidhjes. Ky dokument për 11 faqesh mu duk shumë i rëndësishëm në shumë
drejtime në shumë dimensione, dhe nga kjo fillova që të ndërtoj, të kërkoj një ndërtim të një libri. Kadaresë ishte dakord, pastaj anketova të tjerë, meditova, analizova ato pjesë që janë në libër mbi diktaturën, mbi mënyrën se si vepronte, dhe u formulua dhe u krijua libri dhe ngadalë. Tani ka një gjë. Sot shumë njerëz në këto ditë, domethënë, kanë dhënë shumë dokumente. Mirë po unë pash që atëre të gjithë i shmangeshin. Asnjëri nuk donte, sepse nuk dëshirohej që të çelej kjo gjë. Nga kjo shmangja, mendoni që libri ju ka dalë i cunguar në një mënyrë ose një tjetër? Po, sigurisht. Gjithë këto fakte që janë tani janë plotësues, janë të së vërtetës. Është e qartë kjo, s'ka dyshim për këtë. Zotë Lubonja, ju keni qenë ndër të parët që menjëherë keni reaguar ndaj botimit në gazetën Korrieri të pjesëve të këtij libri, dhe keni hedhur idenë e simulim manipulimit në një mënyrë ose një tjetër, duke hedhur disa nga tezat kryesore të këtij libri, duke i atakuar dhe duke i hedhur poshtë. Cili ka qenë këndvështrimi juaj? Tani, në fakt, unë nisa nga ky libër për të shprehur një shqetësim. Natyrisht, dhe unë e thash që në fillim, nuk do përqendrohemi tek ky libër dhe tek detajet. Unë nisa nga ky libër për të shprehur një shqetësim kulturor në tërësinë e vet, lidhur me frymën e kulturës shqiptare, që unë e konsideroj se vazhdon ka mbetur në frymën e kohës komuniste. E kam quajtur kulturë e simulim manipulimit, në ç'kuptim, duke nisur edhe nga ky libër. Sepse pse them simulim? Simulim sepse në vend që kultura jonë të na fusë drejt introspeksionit, drejt njohjes së vetvetes, drejt njohjes të dobësive tona, përgjithsisht ne kemi trashëguar një kulturë që ka krijuar modele të cilat ne duhet i simulojmë, pra burrin e mirë, burrin e fortë, burrin trim, heroin, kupton, heroin. Gjitha këto, kjo e një nga karakteristikat e kësaj kulture që unë e gjej edhe tek ky libër. Pra unë kam ngritur tezën që në vend që Ismail Kadareja të bëjë një introspeksion edhe për përgjegjësitë e tija, që ka vepra e tija për manipulimin e kokëve të njerëzve në atë kohë, përkundrazi na paraqitet si hero. Kjo është njëra pikë që unë atakoj librin. E atakoj, sigurisht e atakoj lidhur me manipulimin e të vërtetës, që është përsëri një smundje jone për ngjarjen konkrete. Pra unë mbroj tezën që me sa duket nga dokumenta them se është tezë e drejtë, sepse as unë se kam lexuar atë poezi. Mbroj tezën që libri, poezia është goditur nga Enver Hoxha, sepse poezia ka kultin Enver Hoxhës dhe është një poezi që atakon pashallarët e kuq, të cilët janë gjeneralet që atëherë u ekzekutuan dhe u pushkatuan, dhe grupi puqist. Dhe pse e goditi Enver Hoxha, lind pyetja kur ishte kështu. E goditi sepse, siç thotë edhe në dokumenta dhe në Xhmia Hoxha vet, sepse kjo i trajtoi figurën Enver Hoxhës e shkëputur nga partia sikur ky është e vërteta vetëm ky. Dhe Enver Hoxha ishte dinak në këto gjëra. Domethënë ai nuk donte të bënte gjërat se po i bëj unë. I bënte partia, i bënte gjithmonë në frymën e marksizëm-leninizmit, i bënin shokët të gjithë, kupton? Nga kjo pikpamje ai e ka ndjer me instinkt politik që kjo e godet. Kjo nuk i shërben. Pra, nuk kemi të bëjmë, pra, siç paraqitet në libër, me një të vërtet tjetër të kësaj poezisë. Kjo është një pikë e dytë që trajtoj unë. Pika e tretë që trajtoj unë është problemi i autoritetit. Pra, shfrytëzohet autoriteti i Kadaresë dhe duhet marrë, meqense i ka thënë Kadareja këto, njerëzit i pranojnë pa i vënë në diskutim. Pra, që përsëri frymë e kulturës tonë, duhet sjell këtu një thënie të vjetër të greket lash që thotë kjo i atribuohet Sokratit, po është në jetën e Aristotelit, në një libër mbi jetën e Aristotelit, që thotë amicus Platus et magis amica veritas. E kam mik Platonin, por më mik kam të vërtetën. Ideja është që edhe pse Platoni mund të jetë një autoritet, një gjë, një opinion, nuk mundet të mos verifikohet nga e vërteta, po nuk e verifikuar nga vërteta nuk qëndron. Në këtë rast përdoret Ismail Kadareja si një figurë e njohur, edhe thuhen gjëra atje që mund të jenë edhe broçkulla për historike dhe mendohet se njerëzit duhet i hanë dhe duhet i pranojnë sepse pranojnë autoritetin. Njëkohësisht e kam atakuar librin edhe lidhur me atë që ky libër nuk është shkruar për shqiptarët. Ky libër është shkruar për francezët, pra, sepse ka aq shumë fakte
nga dëshmitarët e kohës, sa që libri nuk mund besohet nga dëshmitarët e kohës këtu, por libri është shkruar për francezë dhe po të lexoni librin, faqet e librit, unë e lexova më vonë disa faqet librit, jo të gjitha, aty na del domethënë që në fshatin Agim, Kadaresë pas ka shkuar dhe me një ekip francez, ku pas kanë parë barakën ku ky ka jetuar, na doli edhe një prif që e kujton Kadarën atje, ndërkohë që aty s'ka qenë as pak internim, ka qenë Kadaresë me sa di unë ka qenë në Lushnjë, ka bërë dhe reportazhe nga fshati Agim, aty ku ka qenë dhe i ka botuar në gazetë dhe nuk kishte të internuar që mundet të bënë reportazhe të botonin në gazetë në historinë e Enver Hoxhës, nuk ka ekzistuar kjo, siç ka bërë drejtori Golli, siç del atje nga Tropoja në atë kohë, pra ka qenë një vajtje në bazë, siç shkonin gjithë shkrimtarët, siç shkoi Petro Marko Ndërmi etj me radhë. Nga kjo pikpamje pra, problemi që më shqetëson mua është ky, kur një shkrimtar, që shkrimtari më i njohur në Shqipëri, në vend që të futet të gjejë të vërtetën, edhe Marks Velo është një personalitet, padyshim, në vend që të futen të gjejnë të vërtetat e asaj kohe, kupton ti na i manipulojnë për të vazhduar këtë frymë, mua kjo më duket tepër shqetësuese për frymën dhe për të ardhmen e Shqipërisë, jo thjesht për historinë e librit. Do t'i rikthehemi edhe një herë, por përpara se të jap fjalën zotrinëve Misha dhe Klosi, që kam një pyetje specifike, meqense ata dy nuk po përfshihen direkt mbase në këtë debat, kam një pyetje për ju zoti Velo. Sa ka ndikuar, domethënë në një mënyrë se tjetër, ka qenë një ide krejtësisht e juaja apo në një mënyrë se një tjetër ju është kërkuar ky libër nga Kadaresë? Vetëm dua që përgjigjet jetë sinqert. Po, jo, e sinqert është. Unë puna ka qenë kështu. Kjo puna e pashallarëve ka qenë gjithmonë një gjë interesante, si më thënë. Edhe unë kur e takonja në Paris, herë mas here e çelja këtë mobil, mos si ka qenë ajo punë e pashallarëve. Kështu ai ma linte, domethënë, e qetësonte, nuk e tregonte. Dhe kur gjeta dokumentin, atëherë kjo e nxiti atë dhe i ra dakord që ne ta bëjmë, pastaj jo me një herë u bë kjo gjë, u ram dakord që të bëhet. Mora i ca intervista, fillova, bëra një intervistë, u paj që nuk ishe plot, bëra të dytë. Zoti Marks, më lejohet? Po, desha t'ju pyesja në fakt një gjë tjetër që kishe me gjetur dhe nëse doni të keni pyetje direkte se po. Vetëm për këtë me që e ka kryer një çik në formë anketimi, librin në formë investigimi. Më lejo edhe mua një farë anketimi. Përse mungojnë në këtë libër disa dokumenta që besoj nuk e kishit vështirë t'i gjenit, të cilat janë botuar në ditët e fundit. Bie fjala autokritika e Ismail Kadaresë, ose deklarata e Dura Mustafait. Do me thënë, ju keni përmendur se lexova me vëmendje librin që Jakub Mato për shembull nuk ka pranuar të japë deklaratë, ose Anastas Konto ka qenë shumë i prerë dhe i shkurtër. Një nga aktorët kryesorë është Dura Mustafai, pse s'është përfshirë në librin tuaj? Tashti për autokritikën, siç keni parë, edhe sot kishte në gazetën shqiptare, edhe Pardije që janë dhënë pjesë. Sot u dha një pjesë që nuk ishte përfshirë as në librin e Nxehmës. Apo jo? Jo, do me thënë, autokritika në librin e Nxehmës nuk ka qenë e plot. Megjithatë, a ekzistonte si dokument? Ishte pak, jo i gjithë autokritika. Jo, në arkivin ishte interesante. Megjithatë, unë do të lidhet e pyetja më kryesore, si është e mundur që nuk është gjetur kjo poezi? Pashallarët e kuq. Ju thoni diku që e kanë sekuestruar në shtëpinë e Ismailit. Po. Është e vërtet kjo gjë? Ai a shumë ka thënë. Ismaili më ka thënë që ja kanë marrë nga shtëpia. Domethënë, me sa e kanë pyetur unë. Unë nuk di që të kenë ndodhur një moment i tillë, domethënë në jetën e Ismailit që t'i kenë hyrë dhe t'i kenë sekuestruar material. E dini me siguri ju. Jo, unë nuk vë dorë në zjarr. Më fal se jam përsërit në pyetje. Keni tentuar të gjeni origjinalin? Nuk mundet përderisa deri më sot të gjithë këta personazhe të rëndësishëm që shkruajnë në gazetë, asnjëri nuk e jep origjinalin, si mendoni ju se mund të gjendet? Mirë, tash një diçka e fundit që është njëkohësisht pyetje, po edhe opinioni im, kupton, sepse e mbaj mend që shku ka dalë atëherë si histori. Pashallarët e kuq gjithmonë e kemi lidhur me dënimin e grupit puçist të Beqir Ballukut, Petrit Dumi, sepse kështu dhe i quante Enver Hoxha në fjalimet e tij, pashallarë të kuq, kupton. Tash unë lexoj disa fragmente që i thot Ismaili ose i thoni ju, që më duket krejt e pamundur të merrte guxim një shkrimtar edhe ti shkruante në ato kohë. Konkretisht, paraqiten zyrtarët burokrat, faqen 102, hapin varret e kundërshtarëve të regjimit, se si marrin pelerinat e tyre plot njolla gjaku dhe vrimat të bëra prej pushkatimit, si hedhin pastaj në krah dhe vërtiten me to nëpër natë. Pas kësaj Valpurgjie ballkanase dhe të gdhir shkojnë prapë në Varreza për të lënë zhgunat atje ku i morën dhe pastaj me fytyra të zbeta nxitojnë në mbledhjen e komitetit qendror. Më falësh opinioni. Midis juve ju të katërve. Duket krejtë pa besueshme.
aq më shumë kur të themi aktori protagonist, një nga protagonistët kryesorë, Abdurrahim Fevziu, kur ju e pyesni, thotë që unë nuk i mbaj mend ato poezi. Ato ishin të shkurtra dhe s'm kanë ngelur asgjë në mendje. Sikur t'ishe thënë ky llahtar, domethënë që është këtu. Domethënë atje dalin sikur pashallarët janë antarë të Komitetit Qendror që hapin varret e të persekutuarve politikë. Nuk e di, unë kam punuar dhe në shtëpi botuese kur nuk ka pasur Ministrinë e Mbrojtjes apo për Komitetin Qendror. Megjithatë, zoti Misha, sepse ju nuk jeni pjesë e këtij debati, por doja të pyesja për diçka që ka lidhje pak. Ju mbani mend atmosferën e kohës kur vjesha e cila titulloi Byroja politike mblidhet në mesditë në mos gaboj, por që më pas u perceptua dhe filloi të komentohet me titullin Pashallarët e kuq ose filloi të quhej nga njerëzit Pashallarët e kuq, u hoq nga botimi në gazetën Drita. Bëhet fjalë për muajin tetor të vitit 1975, kur gjatë një cikli, sepse duhet bëjmë disa shpjegime për një pjesë publiku që mbase nuk është fare i azhënuar këtë, bëhet fjalë pra për një cikël me poezit Kadaresë, brenda të cilëve ishte e përfshirë dhe një poem ose poem, nëse do ta quajmë kështu, Byroja politike mblidhet mesditë, e cila u njoh si Pashallarët e kuq. Kjo u hoq nga botimi dhe më pas Ismail Kadareja pati disa probleme me Komitetin Qendror dhe me gjitha strukturat levat e tij në vazhdim. Zoti Misha, ju mbani mend atmosferën e poezisë? Në radhë të parë desha të thesha diçka më në përgjithësi që padyshim mua më duket në një anë me vend që nis ky debat nuk është era parë të ka lindur, dhe herë të tjera është bërë ky debat dhe ka të bëjë më në fund me raportin me të kaluarën, pjesa e cilës është dhe e kaluara, është dhe kultura. Duke qenë njëkohësisht shumë aktual, shumë aktual, sepse mendoj që kjo shoqëri në përgjithësi ka nevojë të ballafaqohet me të kaluarën e saj. Problemi është që njohja e kaluarës nuk mund të bëhet as nëpërmjet investigimeve policore, as nëpërmjet ngulitjes në llogore që secili mendon që ka monopolin e të vërtetës. Unë di një gjë që padyshim s'kemi pse i besojmë thjesht asaj thot Kadareja, pa aq më pak kemi pse i besojmë asaj thot Nexhmia. Unë mendoj një gjë, kemi një paradoks në këtë mes, sepse asnjëri prej nesh nuk e ka lexuar këtë poezi, dhe mendoj që kjo poezi ose vetë ky libër është një shkas që grumbullon një nevojë për të ballafaqur më të periull ose për të filluar këtë debat që është mjaft i rëndësishëm. Dhe që hapi një debat interesant. Mendoj është interesant kur zhvishet nga emocionet, kur zhvishet nga personalizimet, zhvishet edhe nga thjeshtëzimet. Unë di një gjë në atë kohë vetëm, sapo kisha filluar punë në shtëpinë botuese, që siç ndodhte çdo herë që ndodhte një kapje një gabimi, në shtëpinë botuese ndihet një tension, asnjë nga ata që njoh unë se kisha lexuar librin, këtë poezinë, që në atë kohë filloi të perceptoj me titullin Pashallarët e kuq apo më pas? Pashallarët e kuq u përdor, ishte thjesht i thashëm naj. Asnjëri nuk dinte asgjë të qartë ç'ishte kjo poezi, sepse dhe ata që ishin protagonist, kush ka punuar në shtëpinë botuese, unë si isha në lidhje shkrimtare për në këtë ambiente, kishin frikë të flisnin, kështu që unë nuk mund të them asgjë me siguri. Dhe kjo është pjesa e një lloji paradoksi të gjithë të diskutim që po flasim për një poezi, që është një poezi e vogël, mëse kuptoj unë, e cila nuk është një peshë të madhe në jetën kulturore as të asaj kohe as. Në fakt shërben vetëm si por mund të jetë një shkas, mund të jetë një shkas rëndësishëm për të kuptuar për ta një debat. Mund të bëj edhe një pyetje, a qëllonte gjatë atyre viteve, sepse ju keni punuar në shtëpinë botuese dhe keni pasur raste besoj konkrete në këtë rast, që një libër i cili ndalohej që dilte në qarkullim të sekuestrohej? Në shtëpinë botuese, padyshim. Varet në shtëpinë botuese ku ndaloheshin librat, varet që kupton sekuestrim, unë nuk di që të jetë sekuestruar në për shpira apo në për ambiente publike, po kush libër ndaloheshte nga allka të ndryshme që bënin leximin e librit, kontrollin e librit, padyshim sekuestrohej në kuptimin që ai do shkrim nuk ishte më në dispozicion të atyre që punojnë aty, ose të publikut. Zoti Velo, ju dëgjuat zotin Lubonja, i cili pati 3 vërejtje shumë konkrete. Nëse nuk i mbani mend, mund t'ia kërkoj edhe një herë zotit Lubonja ti përsëris, po kishte diçka për shtuar? Jo, 4, ose 4 vërejtje. 5 më saktë. Jo, 5 më saktë dhe mund shtojë diçka. Unë thash simulim, domethënë mungesa e introspeksionit që është pjesë e kulturës tonë, kupton? Mungesa e parjes së vetvetes, e të folurit me vetveten, kupton? Për dobësitë e tjera, po thjesht simulimi një heroi. Thash manipulimi i historisë me tendencën për të patur pikërisht monopolin e të vërtetës, për ta përdorur pra kulturën si mjet pushteti, të vërtetën si mjet pushteti. Thash autoriteti që imponohet mbi gjykimin kritik. Thash kam harruar të them bardhëzia pra ndarja, sepse libri ka dhe pikërisht dhe këtë moment që unë kam publikuar, kur trajtohet Ismail Kadareja dytëroi, njëri paraqitet këtë i bardh, tjetri i zi. Thash prirja e kulturës son për të shkuar dhe komunikuar me publikun jashtë shtetit më shumë se sa për të komunikuar me publikun këtu, për të imponuar nëpërmjet autoritetit që jep ajo. Është një libër më shumë i shkruar për të botuar në Francë. Dhe mbi të gjitha domethënë problemi që mua më shqetëson shumë që është pjesë e kulturës tonë, fakti që asnjëherë akoma sot, se përjashtoj edhe veten këtu, shqiptarët akoma nuk thonë një herë unë kam gabuar këtu. Asnjëherë. Domethënë ajo që vuajmë ne sot është
është një problem, një kulturë, një mënyrë të menduar dhe ndjeri. Unë kam gabuar, asnjëherë nuk thot. Unë kam përgjegjësi për këtë, asnjëherë nuk thon. Ja vëm përgjegjësinë të tjerëve, gjejmë kudo njerëz që jemi në rast specifik nuk flet vetë Kadaresë të qoftë kemi. Zoti Velo, ju i dëgjuat pretendimet e zotit Lubonja. A mund të përgjigjeni lutem? Po, është pak vështirë të përgjigjesh për faktin se Fatosi zoti Lubonja largohet me njerë fokusimin e largon nga problemi. Do më thënë, unë nuk mund të gjykoj, nuk dua të gjykoj që ka drejt apo jo, po që të marrësh këtë rast konkret edhe ta përgjithësosh kështu. Duket se ke dy gjëra konkrete, të paktën, botimin, shkrimin e librit për të botuar në Francë dhe manipulimin me të vërtetën. Po, dalë të përgjigjem për këto. Për shkrimin e librit për të botuar në Francë më duket pak e çuditshme që thotë ai. Çdo libër mund të botohet kudo, edhe sa më shumë të botohet aq më mirë është. Unë sa rita kuptoj. Domethënë, fakti është që ai nuk është botuar në Francë, po është botuar në shtëpinë Onufri dhe ai nuk e thot këtë gjë. Është botuar këtu në Tiranë, në Shqipshkronjë, shpërndahet nga shtëpia botuese Onufri. Në qoftë se kjo do të botohet edhe në Francë aq më mirë. Po të botohet edhe ku diun në Angli aq më mirë akoma. Nuk e arrit ta kuptoj. Nëse nuk po hyn debat për këtë, ideja ime është këtu që duke patur parasysh se shumë njerëz e dinë të vërtetën, vështirë se libri është shkruar për këtu, pa dyshim që do botohet edhe këtu, sepse po su botua këtu s'të merr një shtëpi botuese në Francë. Por po të shikosh këtu ajo që citoj Klosi që pashallarët paraqiten si njerëz që shkojnë hapin varrezat e të përgëzuar politik dhe juve në përgjigje i thoni do më fash të pyes, a ke që në vete kur e ke çuar për botim këtë hata? Sepse hata është, a nuk mendove se mund dënohesh e rënd? Sepse vërtet është e tmerrshme. Po ju do ta çesit kështu? Por, nëse ai Në qoftë se është kështu. Tashi ne që kemi jetuar atë kohë, e dim se shkojnë në burg edhe duke lëvduar Enver Hoxhën, e jo më duke thënë që antarët e komunitetit qendror janë njerëz që hapin varret edhe nxjerrin kupton. Unë them, Blendi është për të ndetur tek poezia konkrete dhe jam plotësisht me Piron kur thot handikapin që askush nga ju të katër dhe unë pesë nuk e ka lexuar poezinë. Po flasim pak në plan psikologjik, edhe të vinë çik tek ajo që thot Piro. Domethënë që gjë më e keqe në këtë rast është të zësh një llogore dhe të thuash, "Mo unë jam kundërshtar i Ismailit", kupton? Kurse unë jam ismailist. Unë them që kjo poezi e vogël, ajo që ka ndodhur atëherë, është shumë interesante për të parë për çudnimin e karakterëve shqiptar. Domethënë, do t'i rikthejmë disa fenomeneve që kanë lidhje me desha vetëm që mos më ik, domethënë si mendim mund ta them me pak fjalë, kupton? Kemi në një anë një zell të jashtëzakonshëm të kryetarit të lidhjes shkrimtarëve, kupton? Tritogollit me një egërsi, kupton, edhe me një eufori gati komuniste që i doli ky rast për t'i rënë Ismailit. Është e tmerrshme, është e rënd. Kemi nga ana tjetër një shkrimtar jashtëzakonisht të talentuar që goditet në mënyrë të lahtarshme. Dhe unë e kam dëgjuar vetë nga Ismaili, kupton që ka qenë me të vërtet trauma e tij më e rëndë në këtë plan, në karrierën e tij, në gjithë dënimet ose të themi kritikat që ka pësuar. Ç'kemi nga ana tjetër? Kemi nga ana tjetër një shkrimtar që ulet dhe bën një poezi kundër grupit komplotist. Ç'kemi këtu? Dhe që ishte akoma në gatim ajo gjë dhe ishte e qartë që e haje, e psoje, kupton? Megjithatë ai nxiton dhe shkruan një poezi të tillë dhe ka bërë shpesh Ismaili, domethënë që bënte krijime për byron politike, për Enver Hoxhën, për këtë. Është një marrëdhënie shumë e çuditshme. Do t'i rikthejmë. Kemi një gjynafçar, një redaktor, shumë pak flitet për Abdurrahim Fevziu. Ju prish jeta atij njeriu. Kupton, nuk dënohet Ismaili që vajte disa ditë në fshatin Agim, dhe mirë që s'u dënua, po për atë Miranin aty. Çfarë bëri ai? Kupton? Ka folur shumë për atë. Ja, shumë pak keni folur. Dhe e gjitha paraqitet si një intrigë Dura Mustafait, unë e besoj atë. Ai vajti me shërbim dhe u kthye natën me vrap për të parë gazetat dhe e hoqi poezinë. Kurse ju e nxirrni, kupton, që shërbimi ka qenë llogaritur, ka bërë enkas, domethënë Duro Gjoja do të shkonte në shërbim që të bëjë intrigë, që të shkonte Ismaili dhe të binte brenda në gratë. Kjo është një hipotezë Kadaresë, më duket. Është hipotezë Kadaresë. Kur Duro e thot fare qartë, po i thash Ismail merre dhe hiqi këto vargje se janë një çik do të dëmtojnë. Jo, i thoshte Ismaili, të botohet. Unë prirem të besoj Duro Mustafait. Zoti, unë dua vetëm të them diçka pa hyrë në analizën ose kritikën e librit dhe pa hyrë në detaje
të tjera që unë ndje vetëm ngushtë kur flisim për një kërim që unë se kam lexuar. Do të kuptojmë vetëm që ka Me edhe gjitha një njëri kontekst. shumë mirë besoj Ka edhe kohën, një kontekst, kontekstin. po, do të them, ka një kontekst historik që është një nga momentet më të zeza, më të errta në historinë e Shqipërisë. 75-a vjen pas plenumit 4, vjen momentin ku jashtë duke u bërë një sërs pastrimesh, dhe në momentet që ishte gjithçka, mos kush punonte në institucionet quajtura ideologjike, qoftë shpibëtuese, qoftë gazeta drita, ishte gjithçka ishte drithëruar dhe një situatë gati paranojake. Ky është një moment që krijohet kjo poezi. Unë nuk mund të flas për këtë poezi, që është vërtet një eloge për Enver Hoxhën, është për pashallarët, sepse do ishim në një hapësirë abuzimi nëse do fillojmë. Përderisa siç tham, unë ftoj, kurse kemi lexuar, është të fillojmë të bëjmë amendje kot, por nga kjo mund të merret nga shkas, mund të merret shkas për disa dukuri që kanë të bëjnë kryesore me ato këto të Fatosit. Duke menduar që ju mund të ilustroni shumë prej këtyre dukurive përmes veprës dhe përmes Blendi, këtu ka të bëjë diçka. Fal, vetëm diçka të bëjë. Këtu, se këtu përmend emra konkret, emri Drita Roj dhe emri Ismailit. Ka të bëjë raportet tona të Shqipërisë sotshme, të neve vetë këtu si intelektual, me këtë pjesë të trashëgimisë tonë, që është e rëndësishme, se flasim jo për njerëz do si do, po flasim për dy nga shkrimtarët që akoma sot quhen nga shkrimtarët më shquar shqiptar, dhe fundit është çdo epokë, çdo brez, çdo kohë kanë shikimin e saj, të shohim se si gjykojmë këta, do gjykojmë përmjet atyre që quhen gabime, sipas kompromisave, do gjykojmë në radhë parën pas të veprës që kanë bërë, dhe kështu me radhë kjo është një debat mjaft interesant, dhe njëkohësisht gjykojmë ato që tha Fatosi, se si mundet të rindërtohet kujtesa të kaluarës, që është gjë shumë e kaluar, shumë e rëndësishme, që duhet filloj ky proces, pavarësisht se unë nuk jam shumë për personalizimin përmet emrave të veçantë të këtij procesi. Në fakt, ky libër në një mënyrë ose një tjetër, në të gjitha komentet që ka pasur rreth, ka ngjallur disa debate. Një nga debatet që unë mendoj që mund ta shtjellojmë këtu, sigurisht se e thash është problemi. Ka ekzistuar apo jo disidenca në Shqipëri, gjatë kohës natyrisht të regjimit komunist. Çfarë quhet një vepër disident, ose a ka pasur element të disidencës në vepra të caktuara, sepse nëse mund të themi që ka munguar një disident në kuptimin e mirëfillt të fjalës, mund të ketë pasur vepra që kanë pasur element të disidencës. Ç'raport ka qenë vepra e Kadaresë me këto parametra, pra nëse do ta quaj kështu, dhe shumë probleme të tilla më të vogla për të cilat mund diskutojmë. Atëherë, për ta kthyer edhe një herë debatin te kjo, ju mund t'i riktheheni përsëri veprës ose poemës Pashallarët e Kuq, mund t'i riktheheni përsëri librit zotit Velo, por duke nisur nga ju zoti Misha, mund të rikthehemi edhe këtë. Në këndvështrimin tuaj, kush quhet disident? Tani këtu jemi në problemin e konvencioneve, dhe unë mendoj që në radhë por do të kuptojmë që nëse e kuptojmë disidencë, ata që mund të quhet një Avel, një Adam Miçnik apo një Solxhenicin, sigurisht në Shqipëri s'ka pasur. Dhe unë mendoj, as të kohën e stalinizmit s'ka pasur, as të kohën e Hitlerit nuk mund të ekzistonte, sepse ose quajmë disidencë, po ata që bënin veprën e mbanin sirtar. Po që të mundet njëri të guxonte, të bënte vepra të këtij lloji, që të bëhej një konfrontim i hapur politik, padyshim kjo nuk ekzistonte. Nëse marrim si disidencën jo thjesht në kuptimin politik, siç thash, ishte një disidencë pothuajse organizuar, si gjysmë organizuar në disa vende të Evropës lindore komuniste, por fillon në një epokë tjetër historike. Ndërsa Shqipëria ishte një vend stalinist, ku statuja e Stalinit ishte gjerë 1 vit, 2 vjet para. Ka rënë vetëm 10 orë të 90-s. Prandaj do të shohim brenda një konteksti shoqërisë shqiptare. Po mirë, disident ka pasur dhe në kohë të Stalinit në Bashkimin Sovjetik në vitet 30. Kjo s'do të thotë që ekzistenca e stalinizmit përjashton disidentët. Disident të tillë, të cilën disident në heshtje, siç mund të jep një Josip Mendelshtam, po që s'boton gjë, po që veprat i mbajnë në sirtar dhe që këto vepra botojnë pas vdekjes, padyshim nga këtu mund të ketë pasur. Po jo më që vuajnë, që i çojnë në burgje, në internime. Besoj ka pasur edhe në Shqipëri. Po siç kanë burgosur familjen Pipa, unë po flas në fushën e letërsisë dani, se aty padyshim ka pasur. Po flas edhe unë tash. Sidoqoftë është padrejtësi për ata njerëz që mund mos kenë vepra të një niveli të lartë letrar, por megjithatë i kanë shkruar, disa i kanë nxjerrë deri në letra cigaresh, i kanë nxjerrë nga burgu, dhe ti masësh me talentin e një Kadareje. Megjithatë bëhet fjalë për një vepër të panjohur. Dhe nuk e dim se si do zhvillohet talenti i tyre. Ka pasur disident në kuptimin publik në Shqipëri, zoti Klosi? Po si s'ka pasur, sepse disident është për mua dhe ai Martin Cama që e ndjen që në këtë regjim i merret fryma dhe arratiset në vitin 48. Për mua, më fal, koncepti i disidentit është fare i qartë. Natyrisht në Shqipëri regjimi komunist ishte më i egër se kudo gjeti ju, kupton? Megjithatë disidenti është në radhë të parë ai që e mohon regjimin. Ai që nuk bën martesë me të, ai që nuk bën lojra dy fishe. Disident është Vaclav Havel, disident është dhe Arship Pipa, që ju mund ta quheni. Është një nga ideatorët dhe firmosit e prozator, është dhe Kasem Trebeshina që mund të mos e pranoni veprën e tij në pikpamje letrare në një pjesë të mirë. Kupton, këta janë, s'ke që bën, janë të tillë sepse kanë kundërshtuar regjimin gjithë jetën e tyre. Jeni dakord me këtë ide? Tash, shiko,
Problemi nuk është se mund ndash me thik, ka pasur, s'ka pasur disident, varësisht edhe nga definicioni se qarë... Po, pikërisht për definicionin në pyta, në fakt. Me disident, këndon. Kur flitet për vendet e lindjet, flitet paka shumë për 3 zona, nëse mund bëhet në mënyrë figurative. Një zonë e zezë, që quhet regjimi, një zonë që quhet zona gri, që është pjesa amorf, pjesa që qëndron me e heshtur, edhe një zonë e bardhë që konsiderohen disidentët. Disidenti, domethënë nga i kuptimi i Havelit apo i Miçnikut, ose i Saharovit, për mendimin tim, është njeriu i cili ka një aktivitet publik në atë shoqëri dhe rrezaton shpresë dhe ide. Nga kjo pikpamje, regjimi Enver Hoxhës ka qenë shumë më i ashpër, domethënë Enver Hoxha kishte një parrull që neve na e lexonin në burg atje, po ngritet gishtin do të presim dorën, dhe po ngritet dorën do të presim kokën. Nga kjo pikpamje, domethënë, jam dakord me atë që thot Dani, ka pasur njerëz të pa që nuk e pranonin regjimin, që kanë shkuar në përburgje, që kanë shkruar në përburgje, që kanë heshtur, dhe në një farë mënyre, por inspirim vështirë se mund nxjerrë, sepse Saharovi inspironte një shoqëri. Ishte prezent, ishte jashtë. Haveli inspironte, Miçniku inspironte Kurajo. Ndërsa ne të burgosurit e Shqipërisë, në përgjithësi kemi inspiruar frikë. Domethënë, më shumë jemi përdorur për të trembur miletin, se sa kemi inspiruar shoqërinë. Sepse s'mund kishim aktivitet. Nga kjo pikpamje, domethënë, është në çik nuk mund ta ndash me thik ishin apo ishin disidenta. Mua më duket mjaft e saktë kjo që thua. Mua më shqetëson tjetra. Kupton ç'të keqe ka që ta thuash që unë s'kam qenë disidenti i mirëfill, ose vepra ime nuk hyn në disidencë, sepse unë kam shkruar me qindra, me qindra poezi propagandistike, me 10 novela tregim propagandistike, nuk ka asnjë të keqe. E keqja fillon kur njeriu fshet kaluarën e tij dhe detyrohen disa burra dhe gra, kupton, të merren me të kaluarën, sepse unë për shkak personalisht debatin me Ismailin e kam pasur në vitet 90-92, pastaj s'jam marrë me këtë gjë, kupton? Mirë, po vërtet e ndjeva vetëm. Do të rikthehem kësaj zoti Klosi përsëri se kam pikë. Megjithatë dua të pyes edhe zotin Tu më duket se qëndron problemi. Në këndvështrimin tuaj zoti Velo, ju keni qenë dhe i burgosur politik në ato vite. A ka pasur disident në atë kuptim që ju i jepni fjalës, pra duke pasur dhe një përkufizim tuaj personal në Shqipëri apo jo? Tashi Blendi, unë kishte një përkufizim tek Larusi për disidencë. Që ishte? Që disidenca ka filluar nga religioni, nga kisha. Do më thënë ata që ishin kundër një lloji kishe, kjo ishte disident. Dhe përkufizimin e Larusi ishte ky. Aksion ose gjendje e një njeriu që ndahet nga një shoqëri te një komuniteti religios ose politik. Kjo ishte. Pra në këtë këndvështrim ose jo një minutë, se këtu u dhanë të ndryshme. Pra kjo është klasikja, si e konceptojnë evropianët, disidenci. Fatosi dha një tjetër gjë, Klosi dha një tjetër gjë, deri tani. Unë nuk se jam kundërshtim me këto gjë. Unë jam dakord. Nuk kam kundërshtim. Problemi është që, për shembull, për mua unë do t'i bëj pyetje Fatosi dhe zotit Klosi. Po pallati i ëndrave, a mund ta quajmë disidencë apo jo? E kam shkruar disa herë. Nuk kam ndonjë kundërshtim. E kam shkruar disa herë. A mund ta quajmë po ja sepse, një minutë. Po le ta mbaron. Mbaroj. Po. Sepse Fatosi tha me të drejtë që disidencë është ajo që rezaton, që mëson, që jep diçka. Pallati i ëndrave është i tillë. U botua, jep diçka, jep një mesazh, e lexuam në burg. Thonim si është e mundur kjo gjë, kaq e fortë, kaq diskredituese për. Pra ai e dha këtë gjë, a si e dha, e në ç'më mënyrë e dha, e si e gjeti këtë mënyrë, pikërisht ajo është mençuria e tij. Po unë i thuaj disident. Mund të përgjigjem pyetjes shumë thjesht. Është vepër disidente, siç është vepër propagandistike, shqiponja fluturojnë lart e përse mendojnë këto male, dasma, emblema e dikush me dimër i madh, nuk marr dot frym. Zoti Misha, kishte diçka pas mendimin përgjithësi se ndëri Dani. Tani këtu biem te ajo çështja që thash, çështja e konvencionit ose të fjalës disident, kuptimit të disidencë. Nëse përdorin kuptimin e fjalës disidencë, përdor gjithësisht në Evropë, në një kontekst caktuar të Evropës komuniste, sepse fjala disidencë të përgjithësi padyshim ti kundërvjesh diçkaja është e përgjithshme, po fjala disidencë filloi përdoret gjithësisht
në një kushte caktuar, duke filluar në vitin 70-80 me ato që thamë që ishin figura publike që ngjallnin shpresë dhe që bënin një konfrontim të hapur publik nëpërmjet asaj që shkruanin, qoftë intervista apo vepra. Këtë kuptim është perceptimi i gjerë në ndërkohë, nëse e kuptojmë ç'është sistemi komunist, i cili nuk është thjesht vetëm një aspekt politik, por është një sistem totalitar, një sistem vlerash, që edhe ana estetike, unë në këtë aspekt unë mendoj që këtu ka pasur shfaqje disidente, duke filluar së pari nga Kadaresë, që të paktën për secilin që është i ndershëm me atë kohë që jetonim, duke përfshirë dhe Danin kur botoi librin përmbledhen me tregimet e Ismailit, që dhe vetë ishte entuziazmuar me të pseudonimi bashkëshim. Dhe ne shinim aty një mundësi përmjet një shkrimtari që dëgjohesh zëri që vijnë në dyshim disa aspekte të rëndësishme të sistemit vlerave në cilën bazohej gjithë sistemi. Dhe atij vizioni estetik në cilën bazohej ky sistem. Dhe për ne, brenda kufive të Shqipërisë, ku ndryshe, ai që fliste ndryshe për Brandenburg, brenda atyre hapësirës të lejueshme, mendoj që mund të quhen shfaqje disidente. Unë nuk mendoj që mund të quhet Ismaili disident në atë kuptimin që mund të quhesh në Polonia, në Çekia apo dhe në Bashkimin Soviet. Nëse e quajmë kuptimi klasik i fjalës si morin. Ta cilën morin në kontekstin politik të kohës, por ka vepra të tij që ne lexonim mesazhe disidence, që lexonim atë që ne të shpresonim të kishte nëpërmjet atij kodi në teksteve, metaforës, gjuhës së simbolit të Ismailit, ama këtë gjithat që kemi jetuar në atë kohë e dim që është kështu. Piro, megjithatë po pyes për vlerën. Ja, do të rikthehem prapë veprës Kadaresë, po zoti Lubonja. Jo, unë nuk e di çfarë mundet se bëri një pyetje Marksi, është pallati i ëndrave disident apo jo, dhe nga kjo. Tani duhet të kemi parasysh atë kohë si ka qenë. Mua më kujtohet, po sjell një shembull nga piktura. Ka pas bërë atëherë Skënder Kamberi një partizan i plagosur. Edhe ishte një partizan që kishte marrë një tjetër që po e mbante, mund ta kujt. Po e mbante kështu. Dhe atje i than atje ky komisioni, i than po e ke pesimiste, i than se ky po vdes ky partizani. Edhe ky u detyrua vuri një brigadë atje me një flamur që po vinte nga cepi i malit, Tani kur dënohet një njeri që i thot që e ke pesimiste, një partizan që po mban tjetrin në një krah dhe pastaj nuk mund të thuash ti që kjo ishte disident dhe rish ta mbash me flamur këtë punë. Kuptoni, sepse mua nuk e sjell. Përgjithsisht regjimi ka qenë aq i ashpër, aq i tmerrshëm, ose bëri Salishiaku, se po i sjell rastet nga piktura, turni i tretë dalin minatorët nga turni i tretë. Kupton? Tash turni i tretë ka qenë në minieri, zi do jeshti, kupton? E thonë e ke nxirr realitetin, kupton? Dhe ishte vepër gati për t'u dënuar, kupton? Nga kjo pikpamje kemi të bëjmë me një regjim, domethënë aq të errët, saqë vështirë të quhen këto. Pra, problemi i madh është ky, me çfarë nisesh ti për ta bërë veprën? Me çfarë ideje nisesh ti për ta bërë veprën? Nisesh ti me idenë për të kundërvënë regjimit apo nuk nisesh me idenë për të kundërvënë regjimit? E para. E dyta duhet ngrej një çështje tjetër, të rëndësishme që lidhet me temën e parë. Tani, nëse dikush ka bërë disa vepra që kanë këto elemente, siç është pallati i ëndrave, dhe unë them që është vepra që megjithse historia është në Turqi, domethënë nuk ka fare, domethënë, po ka një metaforë, një parabole hapur që mund të interpretohet, kur një shkrimtar që ka një korpus të tërë, ku shumica është në shërbim, integruar me ideologjinë e kohës, kupton ti? Duhet më shumë të ndjej përgjegjësinë për këtë se sa të mburret me këtë të voglën. Plas nga pikpamja e kuptimit të një kohe dhe e ndjerjes së përgjegjësisë për një kohë, përgjegjësi që e kemi të gjithë për atë kohë, sepse nuk i bëri Enver Hoxha, sepse këtu ka ardhur puna, sikur të gjitha i bëri Enver Hoxha. Po si mund t'i bënte Enver Hoxha ta mbante 50 vjet shqiptarët Enver Hoxha në dhunë, pa kontributin e tërë shqiptarëve dhe kësaj kulture. Ky është problemi. Po dalin gjithë ish oficerë. Do të thoja sepse edhe Piro na kujtojnë çik vitet 80, them që nuk ka ndonjë rëndësi në fundit ky diskutim. A ishte disident e pallati i ëndrave. Vërtet ishte në punë si pallati të ëndrave dhe pashallarëve e mëdha, bashkë me kroninë ose vitin mbrapsht, që çmoi shumë nga vepra e Kadaresë, na kanë mësuar se ç'është vepra integrale. Ky ishte për mua gëzimi më i madh atëherë, Piro, kur lexonim ato vepra, sepse për ne që lexonim Fshehurazi ku diun Orwellin e njëri tjetër, nuk kishte një rëndësi të madhe se Kadareja ja hodhi regjimit mbrapsht. Kupton? Por ishte puna që këto ishin vepra të plota. Kjo bëj fjalë në kontekst tjetër, sepse këto vepra e kishin gënjeshtrën shumë të pakët brenda. Pra, këto mund të lexohen dhe sot, janë integrale nga ana artistike. Një pjesë e rëndësishme e veprës Kadaresë. Kjo është dhe në fundit ne po flasim për letërsi këtu. Nuk po flasim as për pamflete. Ndërsa disident shqiptar vërtet vepra ose fjalë ose
botime që dënon regjimin kam arritur t'i lexoj vetëm kur kalova kufit e Shqipërisë. Megjithatë është një temë interesante. Baz vitit 86 kam lexuar nga Anton Logoreci, nga Zotit Velo. Jo çdo vepër e dënuar mund të komentohet me element kësaj që po themi, domethënë dalje nga skematizmi, nga skemat e realizmit socialist ose tentativë për të nënkuptuar diçka ose një metaforë. Ka pasur dhe vepra që janë dënuar krejt rastisht. Dhe shembulli i kulturës shqiptare, i letërsisë, i pikturës, edhe i shumë gjinive tjera të artit në përgjithësi është i mbushur me raste të tilla. Zoti Velo, në këndvështrimin tuaj, ku bëhet ky dallim pra midis një vepre të dënuar për analizë, domethënë si thua për opinion personal ose për kritika personale të një komisionit, një personi caktuar, me një vepër që realisht dilte nga skemat e realizmit socialist. Si mund bëhet ky dallim? Tash do më lesh një minutë se jo, në rregull, se me Fatosin këtë kish një mendim Fatosi që nuk jam dakord. Edhe Klosi ishte mendoj me mua, se Fatosi tha kështu, në korpusin e madh të Kadaresë ka pak gjëra të tilla si pallati atë. Nuk është e vërtet. Se shiko sa përmendi zoti Klosi. Po të marrim për binçi generali, Breznia Ankonatve, Kështjella, ura... Varë si do t'i shikosh, se mund t'i kthehemi këtij bisede. Në të shmequa, po vazhdo. Mund t'i shikosh dhe dimrin e madh. Jo, edhe Klosi ishte... Tash t'i varë si shikon, është debat tjetër. Po, zoti Velo, po vazhdo. Këtë doja thoja unë, që më duket se në veprën e Kadaresë integrale ka pak gjëra që janë pro regjimit kështu tapra. Kurse shumica i janë vepra. Merë poezinë, shumica e poezisë është e tillë. Është deklarative, është propagandistike. Doni t'ju kësaj teme, megjithëse. Cilës teme? Kësaj që unë fakt e kisha një pyetje për veprën e Kadaresë përgjithësi, po dua një herë të mbaroni me këtë idenë e elementeve të disidencës në krijimtarinë shqiptare. Po? Nuk thuhet gjë, edhe kur flasim për drejtë rënd. Tani unë mendojmë të kujtoj se si perceptohesh brenda një konteksti të caktuar, sepse çdo vepër pastaj jashtë kontekstit. Shoku Zyla i drejtërojt në atë kohë quhej një vepër e cila në farë mënyrë kontestonte një model të caktuar. Modeli ishte po si e lexoni me kënaqësi. Është e vërtetë, por ishte atëherë kur Enver Hoxha lëshoi luftën kundër burokratizmit, mos i harrojmë gjërat. Se edhe liberalizmi ishte një kohë kur që u goditi dhe Imat, që sot edhe Imat, kaca që e quajnë disident, po duhet të ishte një kohë kur Enver Hoxha pati një periudhë detante nëse mund ta quaj, mos i harrojmë këto gjëra. Problemi është sa ka qenë një vetëdije kundërshtuese ndaj atij regjimi në Shqipëri, që të paktën të shprehet me heshtje. Të paktën me heshtje. Se ta shtim falë, se dani përmendje njerëz që kanë vdekur, edhe njerëz që janë jashtë, ose që kanë vdekur në përburgje, ose që se panë më Shqipërinë. Problemi është këtu, mos harrojmë, unë i përkas një brezi, i cili fillimisht u frymëzua me veprën e Kadaresë, unë jam frymëzuar me veprën e Kadaresë për t'i shkruar për partinë dhe shokun Enver kur isha adoleshent. Këtë s'mund ta mohoj, edhe shumë veta kështu janë frymëzuar. Dhe unë fillova të ndahem me Kadaren, atëherë kur fillova të njoh dy gjëra, realitetin shqiptar dhe letërsinë botërore. Kur arrita të njoh këto dy gjëra, fillova të ndahem me Kadaren, sepse e para gjë që thashun më pas kanë gënjur. Dhe në momentin kur më thonë më pas kanë gënjur, njeriu ka një koshiencë, thotë më pas kanë gënjur, s'është kjo pikë zezë, kështu. Atëherë fillon njeriu edhe thotë ç'a do bëj unë tani? Do gënjej edhe unë apo s'do gënjej edhe unë? Ky është problemi i madh i krijuesit, Dhe ky është një problem që e ka pasur brezi im të paktën, brezi i atyre të rinjve, kupton, shumica ndoshta edhe bi komunistësh, të cilët njohtën realitetin dhe filluan të heshtin, nuk u morën me shkrime, shkuan të studiojnë inxhinieri edhe elektronikë edhe fizikë, si unë shkova fizikë, për shembull, megjithëse kisha pasion letërsinë, pra nuk duhet të harrojmë këtë moment të këtyre njerëzve, të cilët ju doq talenti ndoshta nga një regjim i caktuar. Zotë Luboja, megjithatë, a shihni t'ju, domethënë, shmangje nga ky lloj skematizmi, siç e thatë ju, i realizmit socialist tentativ për të qenë më afër realitetit në veprën e Kadaresë, në një mënyrë ose një tjetër. A e prisnit më me kënaqësi veprën e Kadaresë kur dilte, kur botoi, kur qarkullonte se çdo gjë tjetër? Tani duhet të kuptojmë një gjë, se ashtu si tha Piro, leximet janë kontekstuale. Çdo më thënë me lexim kontekstual. Me lexim kontekstual kuptoj këtë pikërisht. Unë e pëlqenja Kadaren kur kisha një numër njohurish caktuar për realitetin dhe njohurish për letërsinë, dhe e lexoja në një mënyrë. Kur njihja një realitet tjetër dhe kam njohur një letërsi tjetër, e kam lexuar në mënyrë tjetër. Ashtu sikurse
tani që ka rënë komunizmi, përsëri e lexojmë në mënyrë tjetër, kupton? Dhe shumë njerëz besoj se nuk e kanë lexuar fare më veprën e Kadaresë në këtë kohë e tanishme, se ndoshta mund ndryshojnë mendim. Tani, prandaj kam vështirë të flas në cilën periudhë të ta gjykoj veprën, kupton? Në cilën periudhë. Në atë periudhë ishte një situatë e tillë që të flisje për Enver Hoxhën ishte per scontato, që thot italiani, që do t'i bëjë lavdë Enver Hoxhës, kjo ishte e pa diskutueshme, që do flisje për partinë ishte e pa diskutueshme, që do flisje për prishjen me Bashkimin Sovjetik ashtu si e paraqiste Enver Hoxha, kjo ishte e pa diskutueshme. Kupton? Dhe po të lexosh Dimrin e Madh, që është një nga veprat që trajton këtë temë, këto ishin gjërat pa diskutueshme dhe njerëzit i merrnin bashkë me ajrin. Atëherë kur flitej për një njeri që ishte një sigurimës atje, që përmendet, kjo kërciste si, pa dale se këtu ka një diçka ndryshe, veçantë, ka dalë nga skema, kupton? Mirë, po ta lexosh tani gjithë këtë vepër, gjithë kjo vepër, për mua, që është një kontekst tjetër që lexoj unë, kjo ka 70 faqe për Enver Hoxhën. Megjithatë vazhdon të jetë një nga librat më të botuar në Francë. Mund ta diskutojmë këtë. Ka 70 faqe për Enver Hoxhën, gjithë prishje me Bashkimin Sovjetik e paraqit si prishje për sovranitetin e Shqipërisë, për këto, ndërkohë që ajo ishte thjesht e luftës për pushtet Enver Hoxhës, kupton ti? E gjithë kjo ishte e vërtet historike, pra është deformuar ashtu. Dhe unë që e lexoj tani, veçanërisht tani, po dhe nga burgu kur kemi lexuar, që kemi vuajtur ose kemi kujtuar, nuk mund të dalësh nga ky kontekst. Kështu që një njeri që lexonte në një kontekst caktuar, që shikonte në diçka të vogël, neve kishim shpresë atëherë edhe se mos bënte ndonjë gjë në një nga këta byros politike, mos i kundërshtojë. Dua pak mendimin e zotit Misha, po. Tani ka dy gjëra. Do të kujtoj Fatosit një ese të Bertolt Brechtit, 5 vështirësi për të thënë të vërtetën, ndër të cilën ka vështirësinë, ata i flet për një kontekst të kohës së Hitlerit, quhen dinakrim për të thënë të vërtetën. Domethënë një shkrimtar në një situatë të tillë, një piktor, gjen një të çarë ku mund të kontestojë një pjesë të atij sistemi të vlerave. Nuk mund kërkojmë ballafaqime për plasje ballore me regjimin, i cili do ishte një vetvrasje. Realisht. Dhe un kam një perceptim tjetër nga Fatosi për Kadaresën, dhe Fatosi e di se kemi diskutuar disa herë. Unë nuk mendoj që pjesa më e madhe e veprës Kadaresë është për tu hedhur poshtë. Unë prap një kënaqësi estetike dhe në radhë parë kjo është e rëndësishme, një pjesë e veprës Kadaresë. Lexova kohët e fundit Kronik në Gur dhe më duk prap një vepër që ka gjithë freskinë që e bën këtë vepër, dhe Fatosi ka thënë diku nga nacionale me vlerë kombëtare universale. Dhe unë mendoj që do ishte e padrejtë që të përqendrohemi në një shkrimtar që për më tepër, paktën për brezin tim dhe një brezin Fatosin, nënkuptonte diçka ndryshe, diçka që thynte shablonet e asaj kohe, dhe ta quajmë atë tani sikur është përgjegjësi kryesor i problemeve. Problemi brenda letërsisë. Tash po flasim letërsisë shqipe, Piro. Letërsisë shqipe, patjetër. Po, mund të shtoj këtë që më duket se gjithë ky debat që doli nga pashallarët e kuq ka dy aspekte. Aspekti politik, çështja e disidencës, që diskutuam gjatë, patjetër nuk e kemi shtruar. E lam për gjysmë, po më duket se për shembull mendimi im doli qartë që unë nuk i besoj që këta pashallarët pas kanë vajtur dhe kanë hapur varre. Më duken gjëra të shtuara më vonë. Nëse ky është aspekti politik i çështjes. Dhe flasim pastaj për aspektin letrar, aspektin estetik. Unë sot jam në vitin 2002, kupton? Dhe mua nuk më interesojnë shumë këto gjëra, këto rrethana se si e shkruhet, ku duan binte shi në Tiranë, zimat e zinja, s'ka rëndësi fare. Unë kërkoj atë që më jep sot kënaqësi estetike. Në qoftë se unë dua të shijoj poezi të bukur shqipe, më falni nëse jam subjektiv, unë marr lexoj Lazgush Poradecin, marr lexoj Migjenin, marr lexoj Camën, një poet shumë modern, dhe nuk e lexoj asnjëherë Kadarën, kupton? Dhe s'mund të ketë forcë një poezi atëhershme, kupton, në qoftë se nuk është në vlerat estetike pastaj. Kemi hyrë në vlerat estetike. Në qoftë se dua një dokumentacion për atë kohë, në qoftë se dua të di vërtet se çfarë ndodhte dhe të ngjethem, unë marr lexoj ridënimin e Fatos Lubonjës. Kujtimet e tij nga burgu për dënimin e dytë, kur mori dhe 20 vjet të tjera 10 dhe u pushkatuan 3 shokët e tij. Megjithatë gjykimi yt mbështetet mbi bazën e seleksionit, sepse sapo thatë pak më parë që një pjesë e veprave të Kadaresë jemi thashë edhe një herë në vitin 2002 dhe mua nuk më interesojnë rrethanat se si e shkroi ai emblemet në këtë vit. Kronikën e lexoj, Kronikën në Gur e lexoj, jo me ndonjë kënaqësi shumë madhe, për arsye të tjera që nuk do. Ose dhe shkëlqimin dhe Rreshtu e kam lexuar para 2 vjetësh në pallatin të ëndrave, për mua nuk e ka humbur nivelin e tij, kupton? Kurse në vepra tjera, sa po filloj dhe ndjej gënjeshtrën, lojën e dyfisht që bënte shkrimtari,
me regjimin si Mace me mi, kupton, ose gënjeshtat historike, nuk e hap dot me thënë të drejtë. Më fal që jam kaq i sinqert. Desha diçka nga zoti Velo sepse po. Jemi gjithmonë subjektiv. Ky është gabimi ynë. Ka shkruar Fatosi një herë që ka përgjigj një polemikë pas me bashkim Sheun. Këtu më në terrenin, kur flasim të vlerat estetike, në terrenin subjektivizmi. Kjo është tamam, Piro, subjektivizmi, më fal, sepse ne shpesh edhe shkrimtarët i trajtojmë si futbollistët. Ne politikanët i trajtojmë si futbollistët, shkrimtarët si futbollistët. Kush është i parë, kush është i mirë. Iglitare bëri 10 gola me Brescia, kupton? Edhe Kadaresë kemi shkrimtarin më të mirë, i dyti vjen nga golli. Për mua janë klasifikime absurde. S'kan kur fare rëndësie. Për mua secili bën vetë klasifikimet e veta. Mirë Piro, po më fal Blendi, sepse me këtë gjuna u përgjigjen si guxoni të prekni simbolet e kombit. Jemi në një sistem pluralist. Unë kam për detyrë, jam studiues letërsie, kam për detyrë të zbërthejm, mua më intereson shumë ky libër. Duhet të di vërtet, bile do shkoj vetë në arkiva ta gjej pashallarët e kuq, se u intrigova shumë. Ka shpresë si mund gjendet? Pra, me këto gjëra kupton do merrem. Zoti Velo, po. Padyshim, ai që thua ti shumë e drejtë. Por ama duhet të jetë njëkohësisht edhe vetdia që në ato që thua është elementi subjektiv tëndi, që jo detyrimisht dhe unë ti mendon që a filan vepra Kadaresë mund të lexohet në këtë mënyrë. Kshu ecën kjo punë. Ka disa njerëz që merren më shumë me letërsinë dhe ndoshta disa të tjerë dëgjojnë më shumë sepse kanë njohje më të madhe. Unë them që poezia shqipe për shembull e njoh shumë mirë dhe përsëris që vendi i Kadaresë aty është shumë modest. Nuk po përqendrohemi te poezia. Në një fushë jo po them, tash për poezinë nuk lodhëm këtu. Nuk po qendroni. Ju pyet edhe pak më parë për elementet e disidencës në veprat e artit shqiptar dhe diferenca midis atyre që mund të jenë dënuar, si 2-3 shembuj që solli zoti Lubonja, 2 shembuj konkret, dhe atyre që sipas jush përbëjnë element disidenca. Mund të mi duke ilustruar se duke u përqendruar më shumë te Kadareja. Jo vetëm ke Kadareja, po do të jap çik ilustrim më të gjatë. E para njëherë është që ajo që e tha dhe Fatosi që në periudha të ndryshme ishin këndvështrime të ndryshme nga ana e regjimit me gjithë evenimentet artistike. Bëhet fjalë mbi lëvizjet e kursit politik të regjimit. Po, sigurisht. Lëvizjet e kursit politik reflektoheshin dhe mbi artin. Për shembull, unë mund t'ju them që në 67-ën aty ke klubi i lidhjes u hap një ekspozit me Picasso, me Van Gogh, me të gjitha. I sjell nga UNESCO. Me korniza ishin sjell, o vendosën ke klubi. Ke instituti art projektoheshin me diapozitive veprat e Van Goghut e të gjitha dhe kishin vajtur në Luvr këta pedagogët, i kishin marrë e jepshin. Me njëherë mas kësaj, do të thënë ishin krim, ose mund t'jap një shembull tjetër. Në 82-shti, më tha Laçua, ishte një listë nga Komiteti Qendror me 250 vepra që ishin jashtë qarkullimit letrar, të ndaluar. Pra, ishin me periudha. Me cikle. Me cikle edhe në bazë të kësaj këndvështrimi që merr në vendimeve, ata shikonin dhe veprat, këtu do të dinë. Veprat konkrete, në ekspozitat, atë i tha Fatos. Ose në shtëpi botuse që ishin këta. Domethënë, ishte e ndryshme në periudha të ndryshme. Dhe ajo që tha ti është e rëndësishme. Domethënë, nganjëherë kishte arsye, nganjëherë nuk kishte asnjë logjik në se si shikoheshin. Si e shihni ju veprën e Kadaresë, meqense u hap ky debat, dhe meqense ju keni tentuar ose keni gjë tashmë konkretisht keni botuar një libër në të cilin përpiqeni të hetoni, nëse po e quajmë kështu, se fjala e ka gjithmonë. Unë mendoj kështu, edhe kam pas edhe shok gjatë një periudhe shumë të gjatë Kadaresë, që unë jam afroj me mendimin e Piros që, domethënë Kadareja ka një vepër të gjerë, jam dakord me Klosin atë që poezia e tij nuk është shumë e rëndësishme. Brenda krimtarisë së tij. Është shumë. Po. Edhe ai është tërhequr, relativisht domethënë nuk ka bërë prodhim të madh në poezi. Më e rëndësishme është proza e tij, në të cilën ai ka zona, ka vepra të tëra që ngrihet kundër diktaturës, është për vlerat njerëzore, është për konfirmimin e drejtësisë, sepse unë kam një mendim që në qoftë se vepra e Kadaresë do të kishte qenë pro diktaturës, nuk do të botohej sot në Evropë. Veprat e shkrimtarëve socialistë. Solla shembullin e dimrit vetëm i madh në fakt. Është vërtet. Ka Jo, ja ta mbaroj zoti Velo dhe po. Jo, ka shkrimtar të lindjes që botohen për ato vepra që janë të pastruara nga gënjeshtrat. Për shembull. Fadejevi thash për shembull.
Përse nuk folë Desdemona, i romanit i famshëm. Po. Tani, Edhe Gjermanët kanë disa të tillë. Po. Mendoj që koha bën një seleksionim, edhe përderisa koha për veprën e Kadaresë e ka bërë një seleksionim të qëndrueshëm, domethënë ato vepra botohen, studiohen në Perëndim. Vazhdon të ketë kritika për to. Vazhdon të ketë kritika për to, vazhdon të përkthehen, vazhdojnë të shpërndahen. Kjo tregon që ajo nuk është një vepër negative, se po t'ishte kështu, t'ishte pro diktaturës, ajo nuk do të pranojë. Do ishte pa pranueshme. mund të... Po, ja dhe diçka të vogël që ty pse fjalën gjatë. Po. Në radhë parë mendoj që kjo Blendi merret me është mirë poezia apo proza Kadaresë sepse nuk është ky qëllimi i asaj. Po mendoj që këtu ngrit diçka nga Ardian dhe Fatosi që është e rëndësishme, çështja e idhujve ose autoritetit të idhujve. Jo, ti përgjigjet zoti Lubonja sepse hape një temë tre. Po zoti Lubonja. Tani, përgjithsisht unë në gjykimet që kam parë për Kadaren, kam parë paka shumë dy gjykime, nëse mund të kategorizoj, që dalin dhe këtu. Një gjykim që nuk ka qenë disident, është shkrimtar i madh. Ka dhe një gjykim tjetër që thotë nuk ka qenë disident, po është shkrimtar i madh. Përgjithsisht këtu ndahen shqiptarët. Diku në një nga shkrimet pash për shembull sillet Ezra Pound si shembull që fashist, por megjithatë shkrimtar i madh e tjera. Tani unë për fat keq nuk bëj pjesë në këta dy lloj kategori dhe do ta shpjegoj se pse nuk bëj pjesë në këta dy kategori. Unë kam një revistë që kam botuar, e cila ka paka shumë një qëllim, të luftoj për të futjen e frymës kritike në shoqërinë shqiptare kundër asaj që quhet fryma nacional komuniste, që janë dy ideologjitë të cilat e kanë mbresuar fort kulturën shqiptare. Çfarë kuptoj me ideologji nacional komuniste? Në një esej që kam shkruar midis lavdisë së një bote, shqiptarët kanë jetuar midis lavdisë së një bote virtuale dhe mjerimit të një bote reale. Këto dy ideologji pra e kanë çuar shqiptarin të jetojë në lavdin e një bote virtuale, në lavdin pra historike, në mitet e nacionalizmit në përgjithësi, dhe njëkohësisht në atë ëndrrën e njeriu të ri e tjera, por asnjëherë kjo kulturë nuk e ka ndihmuar shqiptarin të kuptojë vërtet vetveten. Pra kjo kulturë nuk ka qenë humaniste, nuk ka qenë shumë i gjerë. Jo, mbalo të mbaroj, do dalte Kadareja. Pra nuk ka qenë një kulturë e cila e ka ndihmuar shqiptarin të kuptojë dobësitë e tij, të kuptojë se çfarë është, se ku është, etj, realitetin e tij. 50 vjet diktaturë nuk është shkruar, nuk është botuar në një gjë se çfarë vuanin shqiptarët ato 50 vjet, por vetëm glorifikohej socializmi etj. Tani, ideja ime është që vepra e Kadaresë më shkruar më me talent padyshim, po është në frymë nacional komuniste. Domethënë, në frymën e një glorifikimi të kaluarës historike, duke filluar që nga mitet e lashta i lirë, etnogeneza e liro shqiptare, shqiptarët kanë qenë si grekët një lloj të barabartë, Eskili, nëse kujtoni, dosja LH e Omerit etj, janë komplet pra janë në frymën nacionaliste që e propagandonte Enver Hoxha. Edhe generali i ushtrisë vdekur, po të shikojmë, po ka përdzej, më kuptoni, po ka përdzej, edhe generali i ushtrisë vdekur i ka të gjithë stereotipet e propagandës që bënte Enver Hoxha. Domethënë, Prifti ishte figura e errët, ksenofobia ndaj të huajve, glorifikimi i luftës nacionale shërimtare etj. Dhe unë mendoj që ka shumë vepra të Ismailit, të cilat e kanë ndjekur hap pas hapi propagandën e Enver Hoxhës, deri aty kur ka shkuar në fshatin Agim, atje ka shkruar atë si quhet emblema e dikushme që ishte për sabotatorët e naftës, që apo sapo po zbuloheshin. Pra, kemi të bëjmë me një ndjekje hap pas hapi dhe përbindësi që përmendi Marks Velo, e thot Ismailin autokritik në vetë, se tashin e kemi lexuar Ismailin. E ka mohuar dhe vetë. Përbindësi ishte në formë një tentativë për të larguar realizmit, por në përmbajtje përbindësi është kali i trojës revizionizmi që do të na hyjë, domethënë ishte në harmoni me luftën kundër revizionizmit. Ashtu sikur se Kështjella ishte një glorifikim i Shqipërisë që rezistonte gjithë rrethimin imperialist revizionist. Ashtu. Prandaj, në qoftë se do të trajtojmë kohët që përmendi Maksi, vjen një periudhë kur Kadareja
krijon një siguri nga mbështetja e madhe, nga botimi në Francë, nga dimri i madh, nuk mund të quhet absolutisht vepër disidente, përkundrazi, është një vepër që glorifikon Enver Hoxhën, sepse duhet bëjmë një pyetje, kaq budalla ishte Enver Hoxha, nuk i kuptonte më shërben ky mua apo më dëmton ky mua. Enver Hoxha kishte një ekip të tërë që peshonte ai shërben apo e dëmton. Ashtu. Dhe e vetmja gjë që, domethënë, kur Ismaili ka krijuar një siguri të madhe si shkrimtar, padyshim ka qenë, nuk e ka dashur regjimin, kemi këtë korpusin e veprave të pashallarëve të mëdha dhe pallati ëndrave, ku përsëri shumë larg me alegorira, me metafora, pa guxuar të thotë gjëra konkrete, kupton ti? Mund të t'ja interpretojmë dhe kupton për disidente. Pra, por fryma nacionaliste për cilën fola është dhe në këto vepra. Fryma nacionaliste, fryma glorifikimi dhe në perandorinë otomane në veprat e tij, shqiptarët janë më të nderuarit, më të zgjuar se tërë turqit i kanë dhënë Turqisë, turqit ne na sollën Ferexhet, kupton, për shembull, kush na solli Ferexhen e tjera, që janë të gjitha pjesë e miteve nacionaliste shqiptare. Nga kjo pikpamje, unë si përfaqësues i njeriu që don të sjell frymën humaniste, kritike, jo nacionaliste, antinacionaliste mund të quaj, në kulturën shqiptare, nuk mund të ndahem nga ky formimi imi për të lexuar veprën e Kadaresë dhe për të dhënë këto gjykime që dash. Desha një mendim tuaj po? Polemika vjetër që kemi pasur me Fatosin. Tani, unë jam dakord, unë respektoj Fatosin, mendoj që ka luajtur një rol mjaft të rëndësishëm me revistën e tij për nxitjen e frymës kritike që mendoj që duhet shumë shoqërisë shqiptare. Nuk jam dakord me Fatosin ku merr illustrim kryesor Kadaren. Padyshim Kadareja ka krijuar një univers kompleks, ka qenë pjellë një kohë në shumë momente, i ka bërë lëshime, ka kompromiset e tij, ka dhe elemente të Fatosi, ka dhe elemente kundër të fare me atë që thot Fatosi, por në radhë parë kemi të bëjmë me letërsi, dhe unë nuk mendoj që mund të shikohet letërsia thjesht në një mënyrë të tillë. Dhe unë nuk mendoj që mund të thuhet që ajo një kronik në gur është nga veprat e para të Kadaresë, unë nuk mendoj që ka një glorifikim, është një vepër krejt e kundërt. Shumë vepra të tjera që mos bëjmë një analizë të hollësishme me veprat e Kadaresë. Por më tepër unë mendoj që nuk mund të shohim këta shkrimtarë jashtë kohës që jetonin. Ç'mund të bëjë Kadareja që të bënte një disidencë të hapur dhe pas 2 ditësh ishte futur në burg, sepse ajo është pjellë një kohë, kompromiset e kohës, po nuk mendoj që mund të marrim Kadarën si ilustrues kryesor të regjimit ose unë më mbaj një mend vetëm. Sa kam filluar në punë ishte botuar dimri i madh. Dimri i madh patjetër dyshim ka atë paraqitjet e Enver Hoxhës, por në atë kohë është një vepër ndoshta nuk e di qendron ajo, duhet ta lexoj tani. Po në atë kohë dimri i madh krijoi një reagim të jashtëzakonshëm nga pjesa më konservatore e shoqërisë shqiptare. Sepse aty kishte disa modele të reja, që ishte modeli i femrës shqiptare, ishte kritika për herë të parë në letërsinë shqiptare, dëshojmë brenda kontekstit që bëhesh shefit kuadrit, kishte disa modele të sjelljes që ishin për ne në atë kohë modele të një qëndrimi liberal. Nuk është vepër disidente, as mund të quhet vepër disidente, por ishte një vepër emancipuese për momentin që u shkrua. Letërsia është për të krijuar modele, Piro, të femrës. Letërsia shërben për modele e sjellje, modele qytetërimi. Po çfarë rëndësi ka sot? Në vitin 2002. Po çfarë rëndësi ka sot të përdoret një vepër për ne flasim për vlerat që mbeten. Edhe kjo është. Po zoti Velo, qëndrimi juaj në këtë këndvështrim duke nisur nga vështrimi zoti Lubonja. Që thot zoti Lubonja, unë nuk jam dakord, edhe me Klosi nuk jam dakord, sepse Klosi thot që ne jemi në vitin 2000 do ta shikojmë si vit 2000. Sigurisht, kështu e shikojmë, po kështu e shohin gjithë bota Kadaren. Jo, unë them diçka tjetër zoti Marks. Ne në vitin 2002 unë mund të lexoj edhe Bogdanin me kënaqësi. Unë thua kam. Po, sigurisht zoti Klosi. Unë e lexoj edhe fishtën pjesë saktura me shumë kënaqësi. Patjetër. Edhe sot. Bile edhe Jul Varibobull. Në ato pjesë ku nuk është shumë greqisht. Po. Jo, mirë, dita shijoj. Jo, unë nuk kurse dimrin e madh unë se lexoj dot. Pse? Ka një arsye nga gjykimi. Po, zoti. Jo, ka një arsye. Qëndroni brenda asaj që po thoshit. Po, cili ishte këndvështrimi juaj për atë që u tha? Këndvështrimi im është ai që se analizat e Fatosit janë çuditërisht gjithmonë shumë të veçanta. Domethënë ka edhe mendime që janë një çik më të gjëra, më të pranuara, më të konfirmuara, më jetë gjata për veprën e Kadaresë. Edhe ajo që është që vepra e Kadaresë është e një shkrimtari të madh dhe një shkrimtar i madh nuk lind kaq lehtë, nuk formohet kaq lehtë, që me sa shofun akuza konkrete po analiza që ishte pak më konkrete e zotit nacional dhe i bënte, po ishte një reflektimi me njëhershëm
i asaj që u quajt i propagandës, i endite propagandën ose i tezave politike të regjimit kohës. Është pak e çuditshme, unë për herë të parë po e ndjoj këtë lloj arsyetimi, nuk e di. Marksi, nuk e di se si më duken këto përcaktimet, është shkrimtar i madh. Nuk e pasje, nuk përdoret sot në gjuhën e kritikës ose të studimit i madh i vogël. Nuk është përsëri ai podiumi ku i vendosim ne. Tash po flasim fare hapur për vlerat e një vepre. Kupton? Edhe këtu pranohen, mjaft mirë shkojnë tema disident, ose poezi e thellë, poezi e cekët. Hajde flasim brenda gjinisë. Kupton? Sepse kalojmë në ekstremitet, derisa është shkrimtar i madh, atëherë jo, është i çmendur ai që e sulmon. Kështu e kishte një grua artikullin e saj, duhet të jesh pa mend në kokë që të mbështesësh kjo gruaja ka dhënë dhe një çmim, ka shpallur një çmim Kadare. Jepet çmimi në gjallje të autorit. Po të pyet sinqerisht. A ka në botë, a ka që shkrimtari gjallë 50-60 vjeç dhe këtu jepet çmimi. Po vërtetoj më një herë. Kupton? Këtu është një aktivitet i madh në Francë që filloi dje edhe vazhdon deri në datën 30 të muajit. Po. Dje filloi. Është një aktivitet i njohur. I njohur për Shqipërinë. Dhe këtu është përshëndetja e Ministres së Kulturës së Francës, Catherine Task, këtu në faqe të parë. Çuditërisht, në faqe të dytë nuk ka asnjë përshëndetje nga Ministri i Kulturës i Shqipërisë. Kush është? Cili se janë ndruar shpesh. Nuk e di unë kush është, as e di tash kush është, po. Po asnjëri nga ne nuk e di, kjo është një fatkeqësi tjetër. Unë po flas si institucion. Ministria e Kulturës e Shqipërisë nuk ka dërguar asnjë përshëndetje. Dhe këtu ka vetëm Kadaren. Merr një pjesë të Kadaresë. Unë këtë gjë e them në këtë kuptim që ju thash, domethënë, për ne mendoj që Kadarea është një personalitet i madh dhe ata i referohen sa herë gjejnë boshllëk në Shqipëri, në institucionet shqiptare, në kulturën shqiptare, e plotësojnë gjithmonë me Kadaren. Pra, nuk mund të mos e marrun parasysh këtë gjë. Unë jam dakord me ju, një minutë, që çdo njeri, çdo shkrimtar ka vlerën e vet, që mi vogli dhe deri kemi madhje, si çdo artist, si çdo njeri që krijon. Po të them unë që prapë nuk impresionohem edhe nga ministri i Kulturës. Është mendimi i saj, po unë po të them vetëm këtë. Jo, pse flasim si profesionist. Unë veprën e Kadaresë kam lexuar nga fillimi deri në fund. Kam shkruar edhe një doktorat në Innsbruck, ku e kam në qendër së bashku me veprën e Andriçit dhe të Kazanzaqisit. Pra, jam një njohës i saj, kupton? Me gjithë respektin për aktivitetet shtetërore, për nderin që i bën një shkrimtar shqiptar, kupton? Mua më duket se ky nuk është argument në bisedën. Po, zoti Lubonja ju. Jo, un kam një këtu kthehem tek tema e shkrimit fundit që kam bërë lidhur me këtë pashallarët e kuq. Tema e kësaj e autoritetit që neve kërkojmë të fitojmë, duke na vlerësuar të huajt, që e ka orientuar edhe krijimtarinë tonë drejt suksesit jashtë shtetit dhe pastaj shpeshherë nuk flas për Kadarenë, në të gjitha fushat të vinë dhe të tundin një çfaqje, një gjë të tundin nga Franca apo nga Amerika, ku di unë, dhe me këtë kërkojnë të imponohen si vlerë, kupton ti? Që për mendimin tim kjo njëherë tregon një krizë të kulturës në kuptimin që kultura e vërtet është ajo që ditë vlerësohet. Pra neve nuk jemi në krizë identitet, në krizë vlerë dhe i referohemi francezëve apo anglezëve apo ku di unë. Tani, lidhur me argumentin e Marksit, që është një argument që jepet shumë, unë kam bërë një polemik me Bashkim Shehun, lidhur me faktin që një nga argumentet e fortë që jepet është lidhur me Kadarenë është që këto e vlerësojnë në Francë dhe gjashtë e vlerësojnë në Francë është nuk po duhet hedh poshtë Kadarenë plotësisht, por duhet të gjykoj tani lidhur me këtë vlerësim. Unë jam i tezës që çdo lexim i një vepre është kontekstual, siç e thash përpara. Domethënë, në tjetër kontekst e lexon një shqiptar veprën e Kadaresë, sepse ka tjetër njohje historike, tjetër njohje të Enver Hoxhës, tjetër njohje të realitetit shqiptar, tjetër njohje, tjetër dhe tjetër kontekst e lexon një francez. Po jap një shembull nga Dimri i Madh, në parathënien e Dimrit të Madh të bërë nga një Erik Fayese, dhe unë e kam lexuar në çik të. Po i cili po bën. Ai thot kështu për Dimrin e Madh, thot se si më duket që si legjendar ky personazh. Mua thot nuk më intereson fare historia në këtë libër, thot. Mua ka rëndësi që më evokohen mite. Dhe më evokohet për shembull miti i
Davidit me Goliadhin, domethënë që ideja është që një Shqipëri e vogël sfidon një fuqi të madhe dhe ai e lexon kështu francezi. Tani, unë që e njoh Enver Hoxhën, kupton? Që e kam në kurrizë Enver Hoxhën, kupton? Mund t'i them këtij francezi do ta lexojë kështu sikur të ishte Hitleri, ai do të kishte 70 faqe për Hitlerin që e ngren figurën më të madhe. Jo. Po ai nuk e njeh Enver Hoxhën, ai nuk e njeh Shqipërinë, se Shqipëria ka qenë dhe e izoluar, kupton ti? Kështu që leximi i francezit për dimrin e madh ka qenë një lexim kontekstual ku gjen edhe frymëzim ndoshta, sikur Davidi që po mposhtë Goliadhin, Shqipëria e vogël po mposhtë Rusinë sovjetike, imperializmin sovjetik. Ndërkohë që ne që e dim që Prishja u bë për arsye pushteti dhe as pak për sovranitet, ne që e dim se kush ishte Enver Hoxha, kupton, kemi një lexim tjetër të kësaj pune dhe problemi i madh që kemi ne është mungesa e njohjes nga kjo botë, kupton ti? Pra, mungesa e kësaj njohjes dhe diferencat e leximeve kontekstuale nganjëherë, kupton ti, të çojnë në këto gjëra. Me i dhe zoti Misha sa po tha që ka një mekanizëm tjetër të perceptimit të veprës letrare nga ajo e historisë. Unë desha të thesha diçka në plotësim të zeta Marksi dhe që tha dhe Fatosi. Padyshim, nuk mendoj që është argument me qenë se dikush ngrihet lart jashtë, që ky padyshim është i padiskutueshëm. Por njëkohësisht nuk është argument me qenë se ngrihet lart dhe është ngritur shumë në pjedestal, do të goditur më shumë nga gjithë të tjerët. Unë mendoj që ky është i problem i kontekstit për gjithë letërsitë e botës. Dhe një vepër amerikane lexohet ndryshe në Amerikë, ndryshe në Francë. Kjo është gjë universale dhe është për çdo vepër. Por unë mendoj dhe çdo vend i vogël e ka këto komplekse, çdo vend që vjen me një kulturë relativisht të varfër ka këto komplekse që konfirmimi jashtë është një lloj omazhi që i bëhet dhe një kulturë si një vendi. Do nuk mendoj që është një minus apo një gjë për ta quajtur diçka që i mungon këtij shkrimtari, për kundër, unë mendoj që unë kur shkoj në Francë, ose shkoj në Itali, ose shkoj në Gjermani, ose shkoj edhe në Brazil, do të mbash që pam veprën e Kadaresë aty, por unë ndjej veten krenar, sidomos me ato komplekse që jetojmë sot. Padyshim, njëkohësisht unë jam dakord me atë që thot Fatosi, kjo nuk është një argument që neve mos bëjmë një analizë kritike. Kjo është krenaria identitare që ne nuk na le pastaj që të gjykojmë, se kjo është pjesa e natyrës njerëzore. Ne ta gjykojmë sepse kemi nevojë për simbolin. Domethënë, unë të dua dhe kur më gënjen, po unë nuk e dua kur më gënjen një njeri vllai dashur. Të dua ti. Është temë tjetër në fakt e diskutimit, sepse ky është diçka tjetër. Jo, kështu është problemi. Nëse bëhet pengesë për një analizë. Më fal Piro, sepse the edhe këtë tjetrën që po e godasim, në fakt nuk është se po e godasim lindi nga kjo dhe unë për vete e kam përgjithsuar problemin, po ama është problem që shkrimtari më i madh, më i njohur bën të tilla manipulime të historisë të turpshme, do thoja unë. Më vjen keq. Të vjen keq. Është diçka tjetër. Më fal zotin Velo të më thotë, po jeni dakord me këtë? Zoti Lubonja tha që Kadareja bën manipulime të turpshme. Duke ju referuar Po si edhe shembull tjera po deshe, e fillojmë që nga i libri 58-ës që e ka shkruar në 58-ën, që e ka njohur regjimin që në 58-ën, kupton? Po, më vjen keq, nëse ke njohur regjimin që në 58-ën. Është qyteti pa reklama. Si ka mundësi që ke shkruar tërë të korpus veprash për Enver Hoxhën? Ja, ta lëm pak zotin Velo ti, po, zoti Velo. Fale, ke këtu. Unë do gjendet kjo revistë, po të thuash tash që pashallarët po hapnin varret e të persekutuarve, është skandal. Po zoti Velo ju si është? Je keq. Si është argumentimi ju? Jo, ta lëm të po. Argumentimi juaj. Tash si Fatosi. Po lëre të flasë, një minutë, po. Ku e kishim? E kishim pse mendoni që është një manipulim i turpshëm? Po. Unë nuk mendoj se është një manipulim i turpshëm, unë mendoj që ka fakte të tjera, të cilat duhen merrën në konsiderat, siç dolën. Unë mendoj që zoti Klosi tha, edhe unë do të jem shumë i gëzuar nëse zoti Klosi do ta vazhdojë këtë nëpër arkivat. Mund ta gjej poezinë. Po gjeta pak nga koha ime. Edhe mundet që ato rjeshta që janë mund të jenë të vërteta të jenë aty. Nuk kemi pse ne paragjykojmë pa e gjetur atë. Ne nisemi nga njohja e kohës. Po mirë, unë thash tash duke ditur se deri ku shkonte guximi i shkrimtarit dhe shumë mirë, dhe deri ku shkonte dhe guximi. Unë si njohësi, unë dëgjova zoti Klosi, e shpjeguat qartë, më lejoni tash të flas. Po. Unë dëgjova ju. Pra, unë mendoj që e ju thasht, mos i paragjykoni se mund juve të shkoni ta gjeni në arkiv dhe t'i gjeni ato rjeshta. Edhe nëse do t'i gjeni pastaj do të bëheni pishman pse mi thatë këtu që nuk janë. Tash unë se përjashtoj asgjë, edhe përpilimin e një dokumenti të vitit të 75 nuk e përjashtoj. Po them nga njohja ime, nga përvoja e gjatë në jetën letrare, unë i përjashtoj vargje të tilla. Ishte absolutisht e pamundur që shkrimtari t'i
bënte gropën vetës. Lëre ta shpreh deri në fund, zoti Velo. Jo, them se më vurin në gojë diçka tjetër. Nuk ju vura asgjë, nuk ju ndryshova kontekstin tuaj fare. Unë, pra, po e përsërisim edhe një herë, mendoj që Lubonja gjykon shumë egër kur thotë që ka një manipulim total të fakteve. Nuk besoj... Në këtë rast. Po pra, bisedojmë për atë rast. Për atë rast, sepse, ja sepse, atje dokumenti më i rëndësishëm është kritika që bën drejtori Agolli në mbledhje. Dhe ajo nuk është e manipuluar, as është ndryshuar, as një gërm. Po i mungon dialogu, më Maksi, ti nuk e vën në çfarë tha Kadaresë. Unë po thonë për kritikën e drejtorit që më thua autokritikë. Unë po thonë mirë, në gjithë librin tënd, dokumenti vetëm është çka ka thënë drejtori. Lëre, fal, zoti Klosi, ju jap unë fjalën pastaj gjykoni mbetë. Po, zoti Velo vazhdon, po. Një dialog do e bëjmë. Fal, po e menaxhoj unë dialogun, po, zoti Velo. Pra, për mua, dokumenti më i rëndësishëm i librit është kritika e drejtorit Agollit. Sepse nuk ka në asnjë vend të lindjes një kryetar lidhje të bëj një kritik të tillë me një shkrimtar në një mbledhje partie, që është një kritik shumë e ashpër, se vetë ata që bënin sekretarët e partisë, është shumë e ashpër se si flisin prokurorët. Dhe ky është një dokument autentik. Ju thoni tashti që është dhe autokritika e Ismailit, dhe kjo është e vërtet që nuk është botuar. Dhe kjo duhet të botohet e plot. Unë nuk kam kundërshtim me këtë, zoti Klosi. Unë po ju thom që ky fakt nuk është i manipuluar. Jo, Maksi, është, më falë, jo, mos është i manipuluar për mbajtja e poezisë. Mos e ndërpris, një minutë. Kemi një gjë për mbajtja e poezisë. Një minutë ta mbaroj. Zoti Luboja, lutem. Po, zoti Velo. Unë po them që e drejtori Agollit nuk është e manipuluar. Për poezinë nuk jemi të sigurt as ti as unë. Jo, janë shenjat e sakta, shiko. Ju i keni shenja me astronomi xhanë, unë po të them derisa ti gjej. Po lere ta mbaroj një herë, zoti Klosi. Po ja ka të bëjmë më brapa, ju japun po zoti Velo. Po ja një minutë, mbarojeni fjalë. Jo mbarojeni se. Çfarë të mbaroj? Po mbaroj tani logjikën çik. Çfarë është Anastas Kondo, e lexove sot intervistën e Anastas Kondo apo atë kritikën që ka bërë Anastas Kondo. Do të flas tash për atë Anastas. Anastasi thoshte që ka hiperbolizuar figurën e shokut e Enver, ka ndarë nga partia. Këtë i thotë. Zoti Luboja, po lëreni se ja fjalën se doni. Po zoti Velo. Po lese mos futemi te libri tani. Jo do të them, jo vazhdoni zoti Velo. Unë nuk e diskutoj. Po mirë, se diskuton zoti Velo, po. Zoti Velo, po vazhdoni. Pse shkove në arshiv ta gjeje se Komiteti Qendror apo jo, ka dokumentat që i kanë vajtur për të bërë ekspertizën që i kanë bërë këtë kritikën. Hap një aty në arshiv, edhe na kishte nxjerrë dhe ne nga Belaja. Ja ta dëgjojmë deri në fund. Zoti Velo, po, vazhdoni deri në fund. Atë që po thoshit, po. Unë dije Piro me Anastas Kondo. Po. E kam shok të mirë. Dhe jam i detyruar të bëj një rektifikim në atë që kam bërë në libër, sepse kur bisedova me Anastasin, nuk e shkrojta, domethënë po ecnim rrugës, edhe mi tha ato, edhe Anastasi tash më tha, Maksi tha, një gjë nuk e ke thënë sakt. Që kur unë të thash për ambicje, tha, e kisha për të dy, tha, qoftë për drejtorin, qoftë për Ismailin. Kjo është rektifikimi. E unë i kërkova pardon sepse nuk domethënë ishim duke ecur rrugës që ja mora, se nuk donte të më flisë. Tani, unë lexova sot atë kritikën e Anastas Kondos. Dhe më duket që është shumë ndryshe nga kritika e drejtorit. Jashtëzakonisht ndryshe. Që kjo do të thotë që drejtori ishte jashtëzakonisht i egër. Këtë dua të them. Sepse Anastasi shumë njerëzor me atë, i thot ato gjëra dhe nuk bën akuza të përbindshme siç bën drejtori. Këtë dua të them. Edhe kjo duket diferenca ndërmjet kritikës së Anastasi, që është sekretari i partisë i organizatës, dhe drejtorit është e jashtëzakonshme. Zoti Velo, më fal që po ndërhyj këtu, meqense mund të kalojmë në temën e fundit bisedës sotme, që në një mënyrë tjetër lidhet jo vetëm këtë libër, por dhe një libër që keni botuar në part, titulluar Kohë antishenjë, në të cilën përpiqeni të bëni një histori dhe një analizë lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë dhe hidhni tezën, që natyrisht nuk është hedhur vetëm një herë, të hapjes të dokumentave të lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë dhe të transparencës që duhet bërë mbas vitit 90 ose duhet bërë dhe të vazhdon të jetë si ide që duhet bërë për të gjithë atë që ka ndodhur sidomos në marrëdhëniet midis lidhjes shkrimtarëve dhe anëtarëve të saj,
ose levave dhe strukturat tjera të partisë dhe shkrimtarëve. A vazhdoni të qëndroni kësaj ideje akoma? Unë vazhdoj të qëndroj Është pyetja e vlefshme për të gjithë të ftuarit, po duke nisur nga ju. Unë vazhdoj të qëndroj sepse jo vetëm për lidhjen e shkrimtarëve, por për të gjithë institucionet dhe për të gjithë jetën e shqiptarëve, unë mendoj që duhet të shihet dokumentacioni. Në mënyrë të veçantë për lidhjen e shkrimtarëve dhe të artistëve, sepse ishte një organizëm, ishte një shoqat, ishte një vend në të cilën duhet të mbretëronte mirësia, drejtësia, dashuria dhe ishte e kundërta. Unë shkrojta që ju kam dhënë juve një intervistë ke Klani, edhe ke shekulli, që nuk ka i denoncime në mjekët, në agronomët, në ekonomistët, për njëri tjetrin, sa ka në artistët. Dhe kjo është shumë e rëndë, dhe unë nuk kërkoj të manipuloj asgjë. Unë thom të dalin dokumenta dhe studiusit le t'i shojnë vetë, le t'i botojnë, le t'i lexojnë. Sepse është e çuditshme, unë për shumë me Fatosi nuk jam në një gjë dakord. Kur Fatosi shkrojti librin e lexova në ridënimin, edhe më ka pëlqyer ata që më kanë thënë, që më kanë pyetur. Fatosi hap dokumentat. Se është një hapje dokumentacioni ajo që bën Fatosi. Janë me emra të gjithë edhe janë eksakt ashtu siç i thot Fatosi, se mi ka thënë në burg para se shumë vite para se mi ka treguar. Dhe është eksakt, nuk kanë ndryshuar asgjë. Dhe kur vjen pasaj Fatosi për të tjerët nuk do të hapen dokument. Po, zoti Lubonja? Tani, unë e para punës nuk kam thënë ndonjëherë mos hapen dokumenta, po edhe libri i Marksit është një provë, po e përgjithsoj problemin, që kultura jonë nuk na lë ne t'i hapim ashtu si duhet dokumentat, por ne i manipulojmë dhe i politizojmë. Po kaloj jashtë kësaj teme të këtij libri, le të shikojmë se si u bë kur erdhi Sali Berisha në pushtet. Apo jo? Një pjesë që u bën kundërshtar Sali Berishës, u sulmuan spiun, agent, filluan ato pseudonimet me radhë në për gazet, ata që i shërbenin Sali Berishës mund të kishin qenë spiun dhe rinin... Megjithatë fokusojmë te lidhja. Jo, domethënë, që ti të bësh një hapje të dokumentave, si thot Marksi, duhet kesh kulturën e objektivitetit, atë kulturën që thash që kam mik Platonin, por kam më shumë mik të vërtetën. Vetë libri i Marksit tregon që edhe Marksi se ka kulturën për ta bërë hapjen, po e ka inat me drejtërojnë për arsye të caktuara, mund të ketë drejt, unë s'po mbroj drejtërojnë këtu, dhe i mshon drejtërojnë dhe harron një tjetër. Kupton ti? Tash nëse ne do të manipulojmë me hapjen e dokumentave për qëllime politike, për qëllime pushteti, për qëllime të çfarëdolloshme interesash, neve do bëjmë më shumë dëm se sa do të kemi fitim. Nga kjo pikpamje, unë them që na mungon kultura dhe prandaj ngre problemi, se ky është problemi i madh kulturor, na mungon kultura për t'i hapur këto dokumenta për fat të keq dhe pikërisht nuk prandaj dhe nuk njohim dot historinë, sepse dhe historinë duke transformuar, përderisa ne nuk ka dalë një njerëz që të thotë se këtu nuk është problemi për mua, nuk është problemi i çfarë kanë bërë shkrimtarët në lidhje. Këtu është për mua problemi i parë vepra vëlla. Unë shkrimtarët ne është si ndoshta kanë më shumë përgjegjësi si persona publik se një inxhinier, se një kështu. Po mbi të gjitha është vepra vëlla që ka manipuluar kokat e njerëzve për 30-40 vjet. Si s'doli njëri thotë unë kam fajër vëlla se kam shkruar kaq poezi për Enver Hoxhën, kaq poezi kam shkruar edhe për qenin e kufirit që kaptet persekutuarit. Nuk doli njeri vëlla. Edhe bilbilat heshtin kur kalonte ai. Po unë desha të thoja këtë gjë tjetër, domethënë, dhe një çik në plotësinë të Fatosit se biem në të njëjtën lojë. Ne zhbien Hoxha para disa kohësh, boton autokritikën e Kadaresë në librin e saj. Pra, është një fragment i vërtetës. Dhe nuk e thon domethënë se çfarë tmerri i shkaktuan këtij njeriu. Pra, e vërteta gjysma. Është një gjë të ngjashme bën Marksi. Boton kritikën e drejtërorit, kupton? Dhe nuk boton autokritikën e Ismailit. Nuk na jep disa vargje të vërteta të vjershës, po jep vargje që na lën të gjitha, na lën plotësisht të drejtë të dyshojmë se janë autentike. Pra, në një farë pike bashkohem me Fatosin, jo një farë, po një pjesë të madhe që nuk e kemi arritur me sa duket ende kulturën e hapjes së dokumentave të së vërtetë, sepse e vërteta është shumë e ndërlikuar dhe në këtë rast doli që qenë ka shumë e ndërlikuar. Po unë kam dhe një diçka tjetër, Blendi, që edhe kur dalim dhe themi diçka publikisht, ndoshta edhe për njerëz me të cilët kemi pasur dhe shoqëri, kupton, kemi pirë në një kafe, na kanë ardhur në shtëpi, u kemi vajtur në shtëpi, kupton, kjo quhet si një tradhti. Ti ke dal nga klani, konkretisht të quajnë jud, kupton? Jo, më fal, në vitin 90-91 ti e mban mend shumë mirë që u përzihem me studentët e sa fjalë kemi mbajtur, sa gjëra kemi botuar
ndër të tjera e kam thënë publikisht që presin nga Kadareja autokritik, të tregoj pjesën e tij të mëkateve në këtë regjim. Jo vetëm Kadareja. Kadareja, Gol, po disa e bën, Detroit ka bërë një autokritik. Mund mos ketë qenë e plot, po e ka bërë shumë më tepër se Kadareja. Kadareja kur në asnjë vend nuk ka thënë, nuk ka përmendur pjesën e tij të përgjegjësisë, kupton? Dhe na është vërsulur në të tjerëve që jeni jud, jeni agent të Serbit, po i është vërsulur Timeti, kupton? Pra, është një polemikë që të neverit, megjithatë unë kam për detyrë para publiku tim që të them të vërtetën, natyrisht siç e mendoj unë, por me një njohje jo të vogël që kam të temës. Zoti Misha. Mendoj që kjo është thelbi i çështjes. Njohja e kaluarës është domosdoshmëri. Nuk mund të shmangemi dot dhe pa dokumentacion njohja e kaluarës pamundur. Njëkohësisht kur flasim dokumentacion nuk flesh fjalë vetëm për dosjet. Dokumentacioni janë gjithë arkivat që janë dokumenti i asaj një kohe caktuar. Padyshim është rreziku manipulimi dhe jemi dëshmitar të manipulimi. Unë mendoj që manipulimi është edhe thjesht duke botuar një aspekt të drejtoroj, unë di shumë aspekte të tjera për drejtorojnë që janë pozitive. Unë vetë në një moment caktuar kam pas vështirë drejtorojmë kam mbrojtur. Unë di në shtëpinë botuese janë komplekse marrëdhëniet. Marrëdhëniet dhe njerëzit janë kompleks. Dhe unë mendoj që ajo ballafaqimi me të shkuarën do bëhet, por jo duke u përpjekur që ta përdorim këtë për të goditur njërin tjetrin. Unë mendoj ajo shumë e rëndësishme. Në asnjë rast nuk është thënë që lidhja e shkrimtarëve ka një përgjegjësi të rëndë si lidhje totale. Me sekretarin e saj, me levat e saj, me kryesinë e saj ku ka qenë dhe Ismaili, në edukimin e mbrapsht të njerëzve. Pra, kjo gjë asnjëherë nuk është thënë hapur. Përkundër, kryeredaktori i Dritës të del super i djathtë. Tjetri të del super i djathtë. Pra, ne detyrohemi edhe në pas 12 vjetësh tranzicion, detyrohemi të merremi me gënjeshtra të vitit 74. Për diskutuar këtë, sepse ky po kthehet nga problemet më shqetësuese. Kam vënë re një libër tipik të realizmit socialist të ribotuar në muajt e fundit që është futur me detyrim tekstet shkollore. Një libër që bën fjalë nuk e di për dorën e partisë, për mikun e klasës me këtë. Shumë më serioz. Që unë mendoj është duke bërë një pengesë dhe një mosdëshire ballafaqimit të kaluar. Për shembull, këtu ka një ndjenjë viktimizmi kolektiv, duke parë për shembull një gazetë që boton vazhdimisht ashtu quajtur materiale, duke shku gjithë fajin në Shqipëri për çka ndodhe, ka vetëm një enverroç, dhe që ka dalë Gjertë Mehmet Sheu personazh pozitiv, Bedris Peju personazh pozitiv, dhe një gazetë po e bën me këmbgulje këtë gjë. Tani dhe në Xhmia del personazh pozitiv dhe këtu faktikisht duke shku një enverroç që ka gjithë fajin, kjo është mënyra më e dëmshme për të shmangur përgjegjësinë. Përgjegjësitë kanë në shkallë të madhe të vogël duke filluar që gjithë ne që jemi këtu për aq sa mund të kemi, gjersa shumë të tjerë dhe kjo është e domosdoshme. Por kjo bëhet vetëm duke bërë seriozisht dhe duke me atë ndeshmëri intelektuale që është domosdoshme për të ballafaqur, duke pranuar atë diferencë mendimeve padyshim. Po, ja, zoti Klosi tha që drejtori ka bërë një autokritik. Zoti Klosi unë i kam bërë disa herë thirrje, unë kam votuar, ju besoj e dini listën e shkrimtarëve dhe artistëve të dënuar dhe të pushkatuar e të varur. Janë 141, nga këta 26 janë pushkatuar, 1 i varur, 4 vdekur në Tusi, 12 vdekur në Përburgje. Dhe lidhja, jo, më leni të mbaroj, zoti Klosi, më leni të mbaroj. Po. Dhe lidhja nuk ka bërë asnjë dokument të zbardhë dhe të kërkoj një pendes për çfarë janë bërë për këto gjëra. Po ku është lidhja, ku ta kapësh lidhjen? Njëri ka shkuar i djathtë te Berisha, le të shkoj nga të doj zoti Klosi, isha ai që tha Fatosi, nuk ka bizë doj unë i djathtë ai i majt. Fajtori është larguar në drejtim pa njohur. Jo, ka pas një kryesi, ka pas një përgjegjësi, ka një person që ka qenë në kokë të saj për 20 vjet, ka qenë deputet një çerek shekull. Tash ti një antar të kryesisë nxjerr të bardhë dhe kryetari të bardhë. Nxjerr asnjë gjë, unë po të them këtë ti atje e ke hallin pse nxjerr të bardhë, nuk nxjerr asnjë të bardhë. Nuk nxjerr asnjë të bardhë. Unë po them që këta njerëz janë pushkatuar, janë vrarë, lidhja është pjesë e kësaj. Është akuzuese mkejse Partia Komuniste. Ajo ka përgjegjësi. Dini ju në një dokument të ketë bërë drejtoroj për të kërkuar pendes. Unë flas për autokritikën e tij të përgjithshme në kongreset e socialistëve. Ta që kam ideale komuniste në vitin 2001. Është jam me ideale komuniste. Unë nuk di të ketë një dokument që të kërkoj ndjes këtyre njerëzve. S'ka asnjë dokument, zoti Klosi. Unë nuk e më fal, nuk e kam vetëm këtë drejtoroj asnjëri. Asnjëri nuk e kam, atë që thafat nuk e kam. Drejtori mori frenat 74, ka pas të tjerë përpara. Nuk e kam këtë drejtoroj, e kam të gjitha ata që kanë qenë si shtatju në kryesi të lidhjes. Duhet kishin dokument pardoni. Unë mund të jap shumë. A e kanë bërë vendet e tjera të lindjes? Kjo është pjesë e kulturës në përgjithësi. Po mirë, nuk thash që unë që sepse e ka bërë. Keno një politikan ti këto 10 vjet që doli një herë të thotë
Pardon për këtë e bëra gabim. Vetëm Blendi Fevziu. Jo mori jo, lëri ata të kaluar, nga këto 10 vjet, që nga Sali Berisha e te Fatos Nano e këta. Ke ndonjërin që po bëjnë tërë këto 4 ora që dalin edhe të thonë një herë. Është e njëjta kulturë, më është e njëjta kulturë. Momenti i faljes është gjithmonë i rëndësishëm, i kërkesës janë plotësisht me ty. Mbaj mend edhe Clintoni u kërkoi falje zezakëve të Afrikës për skllavërinë që kishin shkaktuar amerikanët 2 shekuj përpara. Ajo është pjesë e kulturës që na mungon. Falja është gjithmonë. Tash tim falë se ke trajtuar që keq faljen. Ismaili thotë që e falë drejtërojnë. Kupton? Edhe unë them, në artikullin tim, jo unë tërhiqem me kënaqësi, po në artikullin tim them që të kërkojmë radhë parë të falur pashallarëve dhe familjeve të pashallarëve të kuq. Unë po ngrej një gjë shumë të rëndësishme që s'ka fare as me lidhje me Ismailin. Po. Janë 141 artistë. Edhe ju keni qenë nga të burgosëve sa kemi qenë, Po akoma pra mirë, nuk po thom unë bëra i tentative bëra këtë, bëj ti më të Pas një mirë. mas emri, nuk kanë dalë listë asgjë. Po dhe unë kam shkruar për ta, megjithatë dua të kujtoj këtu Gjonsin Nishtën, së bashku me Ernest Koliqin dhe Arshi Pipën, që janë nga të parët që i kanë filluar këto lista. Që me Lazër Shanton, me Mendoc Nikajn dhe tjerët. Bëni një punë të lëvdueshme. E di për Vincent Prenusi. Nuk po më oja asgjë. Unë po thom këtu, kjo lidhje e njerëzve të mëndshur, të ndjeshëm, që duhet ishte krenaria e mendja e kompit, nuk ka kërguar asnjë pardon për këtë problem. Që s'kish asnjë gjë, as nuk të t'y bënim gjë, se e dim që nuk ishin ata vetëm fajtor. Ke parë në ndjesë të kërkoj drejtëroa gol. Unë s'kam parë një ndjesë në Shqipëri, kupton. Edhe ta mbyllim, besoj se Unë s'kam parë një ndjesë në përgjithësi. Jo, unë po bisedoj për kulturës, Atëre, bile keq kuptojmë dhe ndjesën nga njerë. të nderuar zotrinj të ftuar, mbetet vetëm t'ju falenderoj që ishit sot pranishëm në këtë debat, i cili me sa më kujtohet mua, besoj do të jetë kë është debati i parë që ka tentuar të hap disa nga këto tema që në një mënyrë ose tjetër janë trajtuar në një këndvështrim individual ose kanë vazhduar të mbeten tambu për një kohë të gjatë. Shpresoj që do të rishemi përsëri në këtë studio për të vazhduar bisedën, duke u ndihmuar natyrisht nga botime ose nga botime të dokumentave ose të nxitja e kësaj problematike edhe në shtypin e ditës ose në botimet shqiptare. Megjithatë, në emër të televizionistëve të televizionit Klan, ju falenderoj që ishit sot ftuar këtu zotin Marks Velo, zotin Fatos Luboja, zotin Piro Misha dhe Ardian Klosi. Pra të nderuar televizionist nga studio televizionit Klan, kemi ndjekur këtë debat të drejt për drejt, i nisur nga një botim i fundit i zotit Velo, një libër mbi pashallarët e kuq të Ismail Kadaresë dhe humbjen e kësaj poeme, por që në të vërtetë kemi trajtuar disa nga problemet dhe raportet kryesore të krijuesve me diktaturën, të atyre viteve dhe shumë probleme që dalin natyrisht në vijim të kësaj. Shpresoj pra që thash edhe një herë që do të rishemi përsëri në herë në raste të tjera për diskutuar mbi këto probleme. Ndërkohë ju kujtoj se nesër në mbrëmje në ora 21 do të ndiqni një intervistë të drejt për drejt me presidentin e Republikës Recep Mejdani, që do të jetë në studion direkt nga ekrani i televizionit Klan. Natën e mirë dhe mirupafshim.